Përshëndetje dhe mirë mbrëma, mirë se vinin si çdo të diel në Fair Play. Unë jam Enkeleida Zeko dhe do të qëndrojmë bashkë në një mbrëmje festive, pasi festa e Partizanit po vazhdon ende. Ka nisur që përpara ndeshjes me Kuksin, pas ditën e sotme dhe tani në sheshin Nën Tereza po festohet fuqishëm për skuadrën që fiton titullin e 16 pas plot 26 vite pritje. Dhe pritje në një kampionat ku skuadra e kuqe ka dominuar dhe ka kryesuar pothuajse të shumtën e sezonit. Festa e Partizanit do të vazhdoj gjatë dhe do të mbahet mend edhe për mënyrën se si ky Partizan ka drejtuar këtë kampionat dhe për rivalitetin që ka pasur me skuadrën e Kuksit, Teutës, por edhe herë Skënderbeut. Do të flasim edhe për Kuksin që në fakt ende nuk e ka blinduar vendin e dytë të klasifikimit pas javës së 35 të kampionatit, ndërkohë që edhe Tirana me Kastriotin vazhdojnë ende luftojnë për mbijetesën, edhe pse është gati e pamundur, ka patur lot sot për trajnerin Bledar Devolli, edhe pse ai fitoi me Teutën e Tirana fitoi në përballjen e vështirë me Laçin. A do të mbjetoj Tirana është pyetje e madhe që i mbetet javës së fundit të kampionatit, por sot fillimisht festojnë për skuadrën e kuqe për të dytën herë, pas asaj feste gati 2 javë më parë që skuadra e Partizanit bëri kur fitoi titullin matematikisht. Menjëherë po një me të ftuarit e mbrëmjes së sotme, duke nisur prezantimin nga zoti Artur Legbello, specialist i njohur futbolli, trajner i njohur, por që njihet edhe si ish lojtari Partizanit. Përshëndetje, zoti Legbello, mirë se vjen panelin tonë. Zoti Eduard Prodani, ish drejtori i përgjithshëm i klubit futbollit Partizani, një nga njerëzit që ka qëndruar shumë afër kësaj skuadre. Përshëndetje Prodani, mirë se vjen panelin tonë. Profesor Dr. Artan Shyti, prorektor në Universitetin Marin Barleti, përhershëm në panelin e Fair Play. Përshëndetje profesor, mirë se vjen sërish. Kolegja dhe gazetarja Dasara Karaiskaj, që njihet nga të gjithë si një tifoze flak të Partizanit, ka festuar sot gjatë dhe vjen sot me uniformën e Partizanit për të ndarë me ne këto emocione shumë të veçanta. Përshëndetje, mirë se vjen Dasara në këtë mbrëmje. Zoti Niko Frashëri, një nga lojtarët që ka bërë epokë me skuadrën e Partizanit në kaluarën, ai jeton jashtë Shqipërisë, por dhe si shumë të tjerë lojtarë dhe dashamirës të Partizanit, vjen sot në kryeqytet për të festuar me skuadrën e kuqe. Përshëndetje, zoti Frashëri, mirë se vjen panelin tonë. Përshëndetje, mirëmbrëma. Profesor Dr. Gjevdet Zekaj, opinionist dhe analist. Përshëndetje Zekaj, mirë se vjen edhe këtë mbrëmje dhe në studion paralele kam kolegun tim Altin Sulqe, gazetar dhe mik e emisionit për ndarë me ne të gjitha mendimet jashtë studios, por shumë pranë redaksis, me të gjitha informacionet e fundit që vinë. Le të shohim fillimisht se çfarë ndodh në kampionat. Java 35 ka mbaruar, regjia do të na ndihmojë dhe me grafikën për atë që ndodh dhe përballjet që kemi parë në këtë javë. Janë luajtur të gjitha ndeshjet sot. Në orën 16:30, Laçi Tirana 1-3, Kastrioti Teuta 2-1, Partizani Kuksi 1-1, Skënderbeu Luftëtari 2-0 dhe Flamurtari ka qenë skuadra që ka bërë shumë mirë në këtë javë, madje shumë afër pjesëmarrjes në Kupat e Evropës në vendin e tretë, pasi ka marrë 3 pikë në tavolinë me Kamzën. Shikojmë edhe klasifikimin e përgjithshëm. Shumë rrallë ka ndodhur që java e fundit të vazhdojë të mbajë në lojë vendime të rëndësishme të kampionatit. Partizani kampion në krye të klasifikimit me 69 pikë, Kuksi 56, Flamurtari dhe Teuta 54, janë këto dy skuadra shumë pranë kupave të Europës. Njëra ose tjetra do ta marrë dhe i mbetet javës së fundit. Skënderbeu 52, Laçi 49, Luftëtari 46, Tirana 44 e Kastrioti 42, të dyja ende në garë për mbijetesën. Do të lidhem fillimisht me sheshin Nën Tereza, aty ku po feston skuadra e Partizanit me një dekor të jashtëzakonshëm, me forca të shumta policie në fakt që po e ruajnë dhe me tifoz që janë mbledhur aty sot për qëndruar së bashku e për të festuar. Gazetarja jon Albana Bejko ndodhet aty në shesh dhe presim nga ajo që të na përcjellë emocionet e para se çfarë po përjetohet dhe çfarë po festohet atje. Përshëndetje dhe mirëmbrëma Albana. Albana, nuk e dia më dëgjon? Është zhurmë e madhe, kuptoj, dëgjoj fishek zjarrit, i dëgjoj broritmat e tifozëve, por nuk e di nëse Albana më dëgjon për na Enkeleida, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Albana. Jemi në sheshin Nën Tereza, këtu ku po festohet. Përshëndetje, jemi në sheshin Nën Tereza, këtu ku po festohet edhe titulli kampion i Partizanit për sezonin 2018-2019, një titull që ka ardhur pas më shumë se 2 dekadash, prej 26 vitesh i kishte munguar ky titull skuadrës së Partizanit. Siç e shihni, në podium janë të gjithë protagonistët e këtij suksesi, janë lojtarët, ekipi, trajneri,
kontributin e tij për këtë sukses të këtij viti. Tifozoria, siç e shihni, është shumë e flakt këtu, e kanë pritur prej vitesh të vitur. Unë jam pranë një familje totalisht të kuqe, ku janë 3 gjenerata që festojnë këtë fitore të Partizanit, të titull kampion, siç e shihni zonjën, fëmijët e saj edhe bashortët, të cilët prej vitesh që në fëmijëri e kanë ndjekur skuadrën e Partizanit. Do doja të pyesja njërin nga zotrin, si ndiheni që sot, si ndiheni Jemi shumë të lumtur që Partizani këtë titull kampion. Sot jemi shumë të lumtur që Partizani u bë kampion pas 26 vjetësh. Jemi të lumtur, vim nga La Praga, si familje kuqe e La Pragës, kemi ndërrojmë La Pragën, duke qitë futbollista, Partizani kampion. Sa vite keni që e ndiqni Partizanin, kur e mbani mend veten në shkallët e stadiumit për herë të parë? Po që fëmijë, që 10 vjeç. Ka qenë kjo një dashuri e trashëguar brez pas brezi që nga prindrit tuaj, dhe po shoh që dhe ju keni marrë fëmijët me vete. E keni trashëguar dhe ju. Po besoj, patjetër po, që nga babai, ka qenë tifoz i zjarrt, edhe kështu trashëgohet brez pas brezi. Pastaj Partizani nuk bësh. Vitët tonë të shkojnë, vazhdojnë me Partizanin. Jemi shumë të kënaqur. Shoh që edhe bashortet janë shumë tifoze me Partizanin. Dua të di, ja u ka injektuar bashortit këtë dashuri për Partizanin apo? Jo, që fëmijë, që të veqën. Që fëmijë. Pra edhe ju, po si njohur që në shkallët e stadiumit. Po jemi gjithë në La Prag, komshi, të rritur bashkë, edhe tifoz gjithë jetën. Partizani do urojmë të shqitë Champions League. Urojmë në Champions League, kaloj 2 turne, edhe të shkojmë dhe në grupe. Kush mendoni që ka qenë sekreti i këtij suksesi në këtë sezon? I këtij Partizanit, grupi ekipit Partizanit. Ka qenë suksesi fitor që doli kampion. Duke luajtur si grup, doli kampion. Partizanin, nuk na thuash për skuadrën tënde të preferuar. Si ndihet sot që beson? Shumë e lumtur. E ke ndjekur Partizanin këtë sezon në stadium? Po, me babin po. Enkeleida, siç e shihni, janë gjenerata të ndryshme që festojnë ditën e sotme për Partizanin. Gjithashtu duhet të themi që ka pasur një sër këngëtarësh shumë të famshëm, të cilët kanë qenë të ftuar special në këtë festë, duke përmendur nga ata më të hershëm, le të themi Aleksandër Gjoka, deri tek më të rinj dhe më koherentët të ditëve të sotme. Festa është shumë e flakt sot. Besoj se shihet edhe nga pamjen. Është shumë e vështirë t'ju dëgjoj në këtë momente, sepse ka një atmosferë shumë të flakt këtu dhe zhurma është pak e madhe. Okej, Albana, unë të falenderoj për këtë lidhje të parë, do të kemi sërish lidhje të tjera për cilë ende atmosferë në sheshin Nën Tereza, ku skuadra e Partizanit po feston titullin e 16 kampion. Ka qenë një pritje e gjatë dhe është mëse legjitime që skuadrat festoj kështu, regjia mund na vazhdojt në e servirit të pamje direkte që vinë nga sheshi për të përcjell emocione dhe për të parë se çfarë po ndodh në të vërtet aty. Është shumë e natyrshme gëzimi i kësaj familjeje që ka festuar sot në shesh, por edhe shumë tifozëve të tjerë, të cilët janë bashkuar skuadrës, drejtuesve, trajnerit, lojtarëve për të ndarë bashkë këtë gëzim të madh, këto vitje pritje, të cilat më në fund kanë ardhur pasi Partizani ka luftuar për disa sezone për titullin kampion pas ringjitjes në kategorinë superiore, kështu që është një gëzim i jashtëzakonshëm. E shikojmë edhe trofeun që kalon dorë më dorë nga tribuna ku janë vendosur lojtarët dhe drejtuesit e klubit, dorë më dorë për tifozët dhe personat dashamirës të skuadrës Partizan, cilët kanë qef të festojnë me këtë trofe, kanë pritur shumë të trofe. Ja dhe drejtori përgjithshëm Olsi Rama, i cili e ndan këtë gëzim me tifozë dhe me dashamirës të ndryshëm, të cilët janë pozicionuar në tribunën mbrapa
asaj kryesore, festa po vazhdon, e shikoj që ka emocionet veçanta, ka njerëz të shumë që janë mbledhur atje, ne do të vazhdojmë të mbajmë lidhjet her pas here me festën, ndërkohë unë do doja që fillimisht kalonim në një material të përgatitur nga gazetari Altin Sulçe, sepse festa e vërtet nuk ka nisur këtu, ka nisur shumë orë përpara në kryeqytet, kur Partizani ishte përgatitur të bënte gati këtë moment emocionues, këtë moment që të gjithë e donin dhe e prisnin. Të shohim çfarë kanë thënë disa personalitete dhe tifozë të ndryshëm për mikrofonin e Ora News përpara festës që po zhvillohet tani në sheshin Nën Tereza. Sot është një ditë e veçantë shumë për Partizanin. Mbas 26 vitesh shpallet kampion Shqipërie. Natyrisht ka shumë tifozë cilët kanë ardhur për të festuar këtë moment të madh të klubit të kuq në kryeqytet. Është ndeshja me Kuksin ku do të jepet edhe titulli zyrtarisht nga Federata Shqiptare e Futbollit, e cila do të organizojë edhe një fest. Më pas në orët në vijim do të ketë edhe një fest në sheshin Nën Tereza ku do të jenë këngëtarë të ndryshëm, cilët do të performojnë në këtë moment magjik për skuadrën e kryeqytetit. Por jo vetëm kaq. Kthehet dhe titulli në kryeqytet pas 9 vitesh. Ditë e rëndësishme sot për Partizanin. Patjetër është një nga ditët më të rëndësishme. Klubi kishte gjithë ato vite që nuk e fitonte kampionatin dhe më në fund e arriti, kishte një ekip kompakt, një ekip që e meriton. Shqyqyr pra mas 26 vitesh ta morën dhe ne kampionat. Një surprizë e veçantë për ekipin e futbollit të Partizanit të djemve. Ju urojmë sot që të luajnë sa më bukur dhe suksese dhe është kënaqësi edhe për ne që jemi pjesë e tyre duke i mbështetur me zemër. Unë kam ardhur në stadium për të parë Partizanin se shpall kampion. Sot shpallemi kampion mas shumë e shumë vitesh dhe jemi shumë të kënaqur dhe të gëzuar. Gjithë to vite, më në fund u shpërblym, mas gjithë tyre viteve që kemi dalë 2-3 si vjetë parët, kampion para Partizan. Jemi shumë gëzuar mas 6 vjetësh, erdhe kuva dhe Partizani. Ne së shikoni jemi ekipi volejbollit dhe ne dolim kampion si vjetë. Ishte viti i Partizanit, kështu që besoj se do vazhdoj kjo historia. Do jetë një natë flak fare sonte, besoj edhe në sheshin Nën Tereza, atje ku do mblidhemi. Besoj se do ja kalojmë shumë mirë. Momenti veçantë për Partizanin është se mas 26 vjetë, Partizani del kampion, kanë ardhur shumë veteranë të ekipit Partizanit, zoti Frashri, nga Gjermania, edhe bëhet shumë qefi për zotrin që ka ardhur. Ka edhe shumë veteranë dhe falenderojmë zotin Demi që në orën 7:30 do bëjë një festë për qytetarët Tiranës, tifozët e Partizanit. Ne jemi pjesë e klubit Partizanit dhe për këtë fakt jemi dyfish të lumtura për ekipin. Jemi të lumtura. Bëm vite që ne e presim të titull kampion, por u bë sebeb ky titull kampion që mbjellemi kështu mes shokësh, domethënë Partizanët vjetër, ish kampion, më bëhet qefi për Niko Frashin, më bëhet qefi për Moket Dosin, sepse janë larg, por ato e gjenë kohën, domethënë festojnë gjithë bashkë. Më bë përshtypje që jo vetëm ne tifozët e Partizanit ose lojtarët, bë përshtypje që edhe tifozët e Durrësit, edhe Tiç Kavajës që kanë ardhur të festojnë Partizanin. Kënaqësi e madhe midis kampionëve të 93-shit, ato që kanë ndesh me zemër bluzën tonë, panelin e Partizanit, panajot panës, të shumë yjeve të cilët, por unë du të ndaj një moment veçantë për ato të cilët nuk jetojnë më, për ato tifozë, për Lefter Millën, për Ariana Medaj dhe shumë tjerë të cilët nuk jetojnë midis nesh. Ato festojnë bashkë me ne sot. Kënaqësi e madhe me 26 vjetësh Partizani shpallet kampion dhe kënaqësi akoma më madhe kur takona me ish koleg, me ish kampion të Partizanit, është diçka e veçantë. Ja vlen kjo rrugë që kemi marrë, që nga larg që kemi ardhur vetëm për të parë këtë festë dhe shpresoj që kjo festë ta na ndjeki edhe vitin tjetër. Shpresoj që Partizani vitin tjetër të jetë kampion. Tavolinë e kuqe shikoj. Jemi mësuar gjithmonë me ne të kuq gjithmonë. Me të kuq. Janë këta çuna sot që na kanë kthyer dhe i çik emrin tonë të dikurshëm, kështu që kemi ardhur të përgëzojmë. Si ish lojtar, kënaqësi e madhe që takohem me koleg, brezat edhe para nesh. Është legjitime kjo festë mbas shumë kohësh. Ju urojmë suksese ekipit aktual, drejtuesve, futbollistëve. Po them kënaqësia është e madhe për ne që dikur kemi vënë nga një gurë të vogël të historisë të klubit të madh. Është një kënaqësi e madhe që e shoh Partizanin kampion mbas shumë vitesh. Unë jaroj gjithë tifozët, gjithë Shqipërinë Partizanit, ta festojnë këtë ditë madhe. Kampion Partizani gjithmonë. Merit për këtë djem?
Merita kryesore shkon gjithmonë për ata që janë në fushë, këtë sezon bën të mundur që të realizojë ëndra e shumë pritur, një titull që kishte vite që mungonte, kështu që besoj me merit plot, duhet t'i japim këtyre djemve atë që vërtet na dhuruan. Partizani shpallët dhe zyrtarisht kampion. Sigur kam lindur dhe herë. Po pse me mask? Kam kryer një operacion para 2 muajsh edhe përmnaj virus me i fjalë. Ruhem nga virusat. Okej, edhe i smur me Partizanin, nuk duhet ishe në stadium sot. Unë kam marrë kur kam qenë me dializë, jo tani që kam bërë operacionin e transplantit veshkave dhe nuk është problem fare tani. Këto ishin disa emocione tifozësh dhe specialistësh sportit, cilët janë mbledhur sot për të ndjekur festën e Partizanit dhe për të qenë pranishëm aty për të festuar së bashku. Lidhemi sërish me sheshin Nën Tereza, gazetari Albana Beko vazhdon aty të jetë me tifozë, shikoj që radhët po zbrazen, tifozët po largohen, ka disa orë që ka nisur festa, rreth orës 19:30 minuta, kuptohet që tashmë po shkon dhe drejt fundit ndoshta. Albana, fjala është për ty, çfarë po ndodh atje? Enkeleida, si që thatë edhe ju, festës i erdhi fundi për fatkeq, sepse kishe nisur disa orë më parë dhe tashmë edhe ekipi u largua, por këtu jam me 2 tifozë të cilët i pash shumë të emocionuar për gjatë gjithë festës, kishin prej orësh këtu dhe në fakt e mbajnë mend Partizanin prej shumë vitesh. Dua të pyes fillimisht njërin prej tyre, sepse e konsiderojnë si baba i Partizanit në grupin e tij shoqëror. Çfarë lidhje keni ju kaq ngushtë me Partizanin, sepse shikoj që të gjithë ju referohen si baba i Partizanit, për çfarë arsye? Kam 52 vjet që gjymoj Partizanin nga mbrapa dhe jam Lapraks, jam Plamur Usemi me pseudonimin Mukja në Laprak. Dhe Partizanin, ekipin ton kampion, përshëndes gueristat dhe në gjithë botën Partizanit. Atyre, cila ka qenë koha kur ju keni ndjekur për herë të parë Partizanin dhe cilët kanë qenë edhe yjet e asaj epoke, le të themi? Yjet e asaj epoke janë me në krye Safet Berishën, që është rap me pas Safet Berishën dhe Ilir Lamen, Gimurati dhe shumë lojtarë të tjerë. Partizani është nga skuadrat më të mira dhe legjenda e Shqipërisë. Ekipi më i madh në gjithë Republikën Popullore Shqipërisë. Ndërkohë në këtë sezon, por edhe në sezonet e shkuara ku Partizani ka pasur edhe luhatjet e tij, e keni ndjekur, e keni mbështetur apo? Po, duke filluar jo kategori superiore, po dhe kategori 2, ndjeka jo ka qenë. Unë Partizanin e Dytën, tretën shtetit. Në Franz Varosh atje ku kualifikuam me penaltinë e portierit ton, kapitenit skuadrës Hoxha, që kështu do ta gjymoj gjersat jem gjallë. Cila është dëshira juaj tani që Partizani u kualifikua edhe për në Champions League? Sa do donit, deri ku do donit ta shihnit Partizanin? Në grupet e Champions League-s. Partizanin unë dua ta shoh, ta kaloj grupin në Champions dhe të shkoj të finalizohet sa më lartë. Keni ndonjë kërkesë ju si tifozë dëshirat janë të mëdha, kuptohet që kërkesat e tifozëve janë të shumta. Albana, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Emocionet vazhdojnë. Ne morëm fillimisht në këtë vigjilje të programit emocionet e tifozëve, të përcjella nga gazetarja jon Albana Beko, e cila ndodhet në sheshin Nën Tereza ku po festohet ende, edhe pse me forca të pakta tani, tifozët e Partizanit vazhdojnë të jenë aty për të gëzuar dhe për të festuar së bashku këtë titull të 16 kampion. Por leti kalojmë emocionet në studio, sepse edhe këtu ka personalitete dhe tifozë të Partizanit cilët duan të ndajnë me njëri tjetrin, por edhe me ata dashamirës që i ndjekin këto emocione. Dhe Dasara, një nga vajza tifoze të Partizanit, e ndjek në çdo ndeshje Partizanit. Cilat kanë qenë përjetimet sot, Dasara? Një emocionuar. Dhe rrallë herë të shikosh ty të emocionuar. Është më se logjikshme, unë humba derbin. Megjithatë isha sot. Besoj që emocioni ishte njësoj, pavarësisht se shumë për intervistave që bëra gjatë momentit të festës edhe kësaj gjithë atmosfere që ishte sot, ishte shumë interesante që gjithë tifozët thoshin u përlotëm dhe sot, po jo sa në derbit. Kjo është për të seksuar. Se derbi ishte i veçantë dhe... Po derbi kash, e kupton edhe besoj dhe gjithë publiku e kupton, sepse a i gëzim ishte i 2 fisht në rastin e derbit. Ky titull mori edhe një, si thua, yll më tepër vetëm sepse u fituan në derbi, apo jo?
Si kur neve të presim 16 vjetë për të fituar për sërin derbi, unë themi që i bien dhe akord gjithë tifozët e Partizanit që presin për një fitore të atil. Edhe unë u emocionova... Çfarë ndodhi atje? Çfarë ndodhi atje? E para kishim, dhe me thënë, erdhën të gjithë si një fest, edhe në momentin që tani po e tregoj këtë gjë dhe unë si tifoze. Dhe me thënë, të gjithë erdhën në stadium, sikur po shkonin në një fest, të rregulluar, të kuruar, sepse dinin që mbrapa ishte festa e vërtet, edhe panat ndeshjen jo me emocionin do fitojmë ose do humbim, po erdhi një moment që Partizani po e vonon të golin dhe filluan të kërkonin të gjithë atë golin e Setrës. Festën dhe fitoren. Unë kishin ardhur për fest, ishte mbaruar kampionati, po thoshin Gega, fut këtë, fut Po ndeshje ishte me pikërisht e rëndësishme me kupsin. Donim golin se s'bëm pavarësisht se kemi fituar kampionatin. Kishte mbaruar. Ç'është ky lojtar koti ishte këtë, më vëre atë. Edhe kështu që pati një moment gjatë ndeshjes që ra një lloj qetësie, domethënë edhe tani një sekondë se festa është pastaj, po kemi një ndeshje këtu që nuk po ecën dhe s'po marrim një gol. Kështu që shqyqyr që dhe i goli i Setrës u morë dhe të pak të ndollëm Dhe Partizani e mbylli me dignitet, edhe pse ka një ndeshje të fundit javën tjetër, e mbylli me dignitet. Ishte një barazim, ishte një barazim që i takonte edhe një digniteti sot që festoj. Të gjithë tifozët prisnin që sot ishte dita jonë, do me thënë ishte jona pavarësisht se me këlluan të Partizani. Kjo ishte logjika kryesore, me para. Pastaj, pas këti momenti u kthye përsëri fitore, me një atmosferë që do të thosha që ishte krijuar shumë mirë aty brenda në stadium, edhe me fluturimin e alketit, me gjithë shka, do me thënë që ishte kuruar në detaje, derisa pastaj, ajo që më bëri përshtypje dhe nuk do të harroj sa të vdes, në shpresoj që të ketë Partizanit shofi ditë tilla, diskutohet, po ajo që përjetova ishte në qoftë se në çdo derbi ti dëgjon një anë të stadiumit që bërtet për një gol dhe një anë tjetër të stadiumit dhe në tifozat e ndarë më vete që brohorasin dhe tundet ai stadiumit për shkak se kur është derbi dihet se sa tension dhe se sa tifoza ka. Prap vazhdoni ta vini pak dorën dhe plaga, nuk harrini ta vini. Ishte shumë komente që bënin dhe më vonë. Mirë, tani ne flasim konkretisht. Sot jemi në festën e kuqe. Po flasim edhe për Partizan, zotin Ekbello që ka dominuar një kampionat, ndoshta ju nga ato kampionatët që kanë tronditur, po një kampionat ku e ka kryesuar dhe ka dominuar për gati 90% të kohës. Në futboll flitet që sikur të kishte vlerë dhe gjysma e golit me marrë 3 pikshin, fitoria quhet. Këtë gjë e kurorëzoi me sukses Partizani, sigurisht mbas 26 vitesh, që nuk ishin pak, për vetë të oscilacionit që ka kaluar kjo ekip, që nga ndryshimi i sistemit, me privatizimit, me kalimin në ligat më poshtme, me gjithë të është një qershim bitor, do të thosha, dhe të gjithë jemi të lumtur dhe të gëzuar për këtë titull, që është i 16 për Partizanin, por do të thosha që merita kryesore, sipas mendimit tim gjithmonë, qëndron të trajneri dhe ai që i drejtoi bashkë me stafin, por kryesorja për mua është Skënder Gega, që arriti ta mbledhë këtë grup, jo me shumë kualitete, por me një shpirt gare dhe me një grup, me një lojë kolektive të zhvilluar shumë mirë në fush, por që pati dhe vështirësitë e veta gjatë gjithë 4 fazave të kampionatit, duke u përfunduar që para 3-4 javësh dije që Partizani e mori rrugën e kampionit, po deri në ato ndoshta. Emocion që përjeton në këtë festë të Partizanit, arsyeja që keni ardhur në Shqipëri ka qenë Partizani? Një nga ato tjerat ishte edhe Partizani. Të gjatë, kemi ardhur në finish tani dhe festa, si të thuash, i ka bërë mbyllje një sezoni me shumë ullje ngritje, me shumë ndeshje, me shumë rezultate, por më në fund me titullin kampion. Nuk besoj se Partizani ka nevojë 16 vjetë tjera për të përsëritur prapë kjo histori dhe ndërkohë kur për fat keq shikojmë antagonistën e vetë historike për Tirana, që është në anën tjetër medalje, se unë do të ndalesha për te festës që është e drejtë e lishme, më tepër për pjesën sportive. Mirë, do të shkojmë një diçka të vogël. Po, sepse jemi më ngacmoi mendimin tanit.
Gjithmonë kam shpresuar nëse atere në vitet tona dje që ishte një klub Partizani me gjithë infrastrukturën. Do të dëshiroja shumë, domethënë, dhe vërtet kjo është një shkëndi që Partizani nesër do të eci shumë lart. Sepse mënyra e organizimit, ajo që tani ishte vërtet e drejtë, mënyra e menaxhimit, të lënë të kuptosh që nesër do të jetë një hap më përpara. Kurse ajo që do dëshirosha unë, do dëshirosha që Partizani të ketë shtëpinë e vet, që do me thënë të ketë infrastrukturën e vetë, mos jetë si një ekip që s'ka fush se ku ta bëjnë ndeshjen, po të ketë një ambientin e vetë, që kjo është detyre presidencës, dhe unë e di që... Është në fakt nga drejtuesi që do të përfundoj vitin e ardhshëm. E di sa më shpejt të përfundoj, aq më mirë do të jetë për Partizanin, edhe nuk do të jetë qoftë edhe në mënyrat e stërvitjes, diku me event tjetër, diku. Por të ketë atë shtëpinë e vetë që të ngrehet pak nga pak. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe me njëherë më pas do të shikojmë se çfarë ka ndodhur sot në stadiumin Selman Stërmasi, ku në fakt Partizani ka ngritur trofeun e 16. Do të marrim sigurisht dhe opinione nga drejtues e protagonistë, cilët kanë qenë shumë të lumtur pas këtij trofeu që i ka dhënë finalen dhe verdiktin përfundimtar këtij kampionati, pas reklamave. Partizani e ka meritu këtë titull, faktikisht urimin ja kemi bërë dhe më parë, por zyrtarisht kupën ja kemi dorëzuar. Sot e ka merituar, ka udhëheq me merit gjithë kampionatin, po thuajse në çdo javë ka qenë i pari në klasifikim, e ka respektuar shumë kanë, ka kontribuar shumë, është organizuar mirë dhe nuk besoj se ka asnjë pikë pyetje në opinionin sportiv që Partizani duhet ishte kampioni këtij viti. Partizani ka prit 26, unë është viti 6 Shqipëres. Po vitet e funit me emocionale. E vërteta është që dominuam, bindëm, ekipi ka qenë në formë, stafi teknik gjithashtu. Kjo është e sigurt që do kthehet në biznes. Titulli është titull, ne gjithmonë kemi dalë me minus. Çdo fillim sezoni, se vetëm stadiumin, i vetmi ekipe, thash dhe herës tjetër që nuk ka i fush vetëm. U çvesh si u çvesh, tash do me këtë punë. Po patjetër që do ta krijojmë biznes do asaj. Ja, mikun tim i uroj vendin e dytë në kampion, asnjë përgjigje. Me respekt. Ne në fillim të edicionit nuk ishim pretendentë kryesor, por ama kishim marrë me veten tonë një objektiv, kishim marrë një qëllim që të ishim serioz në punën tonë, edhe të jepnim maksimumin. Besoj që ja arritëm, edhe këtë gjë e premtojmë që do vazhdojmë me të njëjtin seriozitet dhe me të njëjtën punë. Se ku do arrim, pastaj kjo do të varet nga ne, do të varet nga fati, do të varet nga shumë element tjerë në sport që e bëjnë të bukur futbollin. Shumë emocion i papërshkrueshëm, shumë pak veta mund ta provojnë këtë. Është dy fish kur je dhe kapiteni i skuadrës, është ndjesi shumë e bukur. Megjithatë, festa ikën shpejt, duhet shohim për vitin tjetër, nuk duhet kënaqemi vetëm dolëm këtë vit kampion dhe ta mbyllim me kaq. Duhet kemi një projekt që dalim për vite rresh kampion dhe shpresoj që të vazhdojmë. Po jam i lumtur që arritëm edhe dolëm me sukses mas të 6 viteve. Jemi krenar për punën që kemi bërë, puna dhe sakrifica, po dhe koreksia, ka shi çdo gjëje, ka shi çdo elementi, na ka sjellë këtu. Kur vi moment, të ulem me klubin, të shikojmë me shumë kujdes se kush mund të jetë pjesë e projektit vitit të ardhshëm, dhe kush mund viti sot për sot asnjë lloj gjëje. Nuk kam vënë syr asnjëherë në as jashtë, po edhe brenda Superligës. Rikthehemi sërish në studio, kemi parë dhe atmosferën dhe kronikën e ndeshjes Partizanit sot me Kuksin. Do të vazhdojmë diskutimin me këtu me panelin. Prodani, përveç rezultatit teknik të fushës, çfarë e kompleton tjetër këtë Partizan dhe si e keni parë takimin sot? Takimi sot nuk ishte ndonjë rëndësi shumë të madhe, me përjashtim të asaj që duhej mbyllur në mënyrë dinjitoze, siç e thatë edhe juve. Por unë do të përsërisja pak, ndoshta me fjalë tjera ato që tha tani, që e rëndësishme është që ky kampionat është i pa atakueshëm. Pra titulli i Partizanit është i pa atakueshëm, e meritoi në disa drejtime, është e rëndësishme dhe ajo tjetra që është e rëndësishme që s'ka të bëjë me Partizanin, por ka të bëjë me të gjithë është që nuk pati tentativa për ta deformuar të paktën në këtë kampionat luftën për titullin kampion. Kjo tashmë është fakt. U bëm shumë analiza, shprehëm shumë frikra, por tashmë është fakt. Dhe shpresojmë që kjo mos jetë rastësi, po
kështu të vazhdohet në vijim. Për sa i përket Partizanit, Partizani u fol për meritën e organizimit klubit, për meritën e trenerit Gega. Unë mendoj që klubi aty ka qenë, pak më mirë, pak më keq, është një klub i investuar, nuk mungon stafi, dhe po them që nga viti 12-13, kur filloi ky cikël, por unë mendoj që çfarë është bërë ndryshe këtë vit në raport me vitet e tjera, sepse dhe vitet e tjera është investuar skuadra, qoftë iniciarisht, por ashtu edhe me kontingjente me lojtarë. Jo ish lojtarët, po ish legjendat Lekbello dhe Frashëri e thanë, është merita e trenerit Skënder Gega. Skënder Gega ishte ingranazhi që mungonte në mekanizmin e Partizanit. Partizani e ka pasur një mekanizëm, me të mirat dhe të metat e veta, perfekcion në Shqipëri në futbol nuk ka, por Skënder Gega ishte ai që rregulloi balancat. Ky është një fakti që është një që vjen nga Partizani. Në fakt Partizani gjithmonë ka tentuar dhe kjo është meritë e Demit, në fakt që të drejtohet nga trenerët të jenë njerëz të Partizanit që është. Unë për vete nuk do t'insistoja gjithmonë në këtë rast, sepse treneri është shpesh... Duke parë si po zhvillohet edhe futbolli ndërkombëtar në fakt. Bile nga një herë është mirë që të marrësh një trener me gjak më të ftohtë, në kuptimin që të mos jenë emocional, por tek Partizani ka qenë ndryshe, dhe edhe një herë po them merit e presidentit Demi, dhe rasti i Gegës, deri tani nuk i ka dhënë të drejtë kjo, por rasti i Gegës tregon që pati sukses. Gega është një trener, ndoshta ishte pa eksperiencë në kampionatin shqiptar, por është një trener shumë i kompletuar, i cili kishte vite nga përvoja dhe kishte edhe përvojë ndërkombëtare, një njerëz që është marrë kampionatin e njihte disi nga eksperienca që kishte patur me ekipin Shpresa, por ndoshta njihte futbollin shqiptar pak po dhe kampionatin, nëse në një farë mënyrë e kishte detyrë ta ndiqte kampionatin, duke qenë se drejtonte një kombëtare B apo jo. Por brenda ndoshta në thellësi jo, ndoshta kjo i bëri dhe pak skeptik njerëzit në vigjiljet kampionatit për të besuar te Gega dhe te kjo skuadër. Mund të them diçka tjetër, se është shumë e rëndësishme për përfunduar. Ky vit në cilin Partizani u shpall kampion dhe u thanë gjithë këto gjëra dhe do thuhen edhe gjëra tjera, është interesant fakti që Partizani, klubi, për këtë ta them me kompetencë, e nisi pa pretendime. Pikërisht këtu e kisha fjalën. Gega u mor, pyesni po doni protagonistët e klubit, Gega u mor që sepse Partizani erdhi nga një kampionat i vjetshëm traumatik, pra që filloi me pretendime shumë të mëdha dhe me shpenzime shumë të mëdha, po sepse shkojnë në Champions League dhe përfundoi në shumë larg objektivave, dhe u mendua që këtë vit Partizani nuk i ka mundësitë që të rikuperohet aq shpejt, të kthehet një skuadër në nivelin kompetitiv më të lartë mundshëm, që pak a shumë objektivat e klubit jo se ishin të shprehur, sepse nuk mund thuash që unë këtë vit do luftoj për kampion, por u mendua që në këtë vit të luftohet për të përgatitur një skuadër për sezonet e tjera. Pra, të fillohet në një farë mënyrë një cikël i ri, dhe nuk u tha asnjëherë, por kjo ishte shumë e qartë. Ajo ishte politik media, politik shumë, po jo Partizani ishte pa pretendime për të dalë kampion. Po mirë, këtë po them dhe unë. Tani, si ishte ai Partizani 3 kur rezultatet me Brazilin të luaj, po jo më Partizani dhe me Brazilin të luaj e luan të fitoj, kur thot, nuk futë vit, të mbas. Politika klubit është. Si politika, ajo ishte politikë që mos bënte gërgvërin me federatën, që mos bënde shërvërin me arbitra, pa të që ka për vite për vitat, qa ishtë politikanë e gjithë. Pa pretendime, nuk sa që... Po si që pa pretendime, se kemë gjithë dhe ne apër klubi. Ndoshta nuk i shpreu pretendime, jo se ishte pa pretendime. O nuk u deklarua që në fillim për pretendime. Jo, filloj pa... Nuk i shpreu pretendime, trajneri është gjaktot, sa do që mund tjetë Partizani erdi pa pretendime. Kjo është gjë më e rëndësishme? Partizani filloi pa... Kjo është gjë më e rëndësishme fare te Partizani. Kjo pra është më e rëndësishme. Si kjo është më e rëndësishme, kjo është pa pretendime. Pjesëmarrja në garë, a filloi gara? Po. Po logjika është patjetër që do të luftosh për të fituar diçka. Po. Atë si s'ka pretendime. Po s'kishte atë tempin e një sezoni më parë. Logjika finalja më e rëndësishme është që Partizani mori kampionatin se erdhi pa pretendime. Edi më bënte një nuk shkon. Filloi një garë. Për çfarë bëhet gara? Për dalë një fitues. Derisa
Partizani kishte pretendime, jo se s'kishte. Edhe Vlora hyri për kampione, edhe Laçi për kampione. Edhe Teuta. Po të gjithë. Edhe Partizani jo Partizani. Po dhe Partizani kishte pretendime. Jo, Teuta hyri më pak për kampione se Partizani, në fakt. Kështë thosha krasuar me pompozitetin e një sezoni më parë. Evi e krasoni me një flasë pak të gjithë juve Po unë pse më temat këtë ishte kundërshtar Partizani Zivjel që s'pretendon në një fillim. Po gjithë kompozitetin e një sezoni më parë, mua më duket se ky trajner e uli me këmbë në tokë. Tashi, ky është fakt dhe këtë e thonë të tërë. Po pse kanë qenë pompoz vitet e tjerë për shembull? Jo, e këtë... Se ka bërë një skuadër me pretendimin, ka bërë kampion, ka luftuar deri në fund. Me investimin, me pretendimin, domethënë është ndjerë. Problemi është tu në futboll, po të marrësh, të t'japësh deklarata, po fundon gjithmonë kundra. Thonë që ishte pikërisht ky trajner që tërhoqi disa hapa mbrapa Partizanin dhe tek dalja në për media që u përmënd nga të gjithë pjesëtarët e panelit. Te kemi ndjerë. Sepse kjo është ndjerë pra, dhe me thënë, është ndjerë me artjen e ti, kështu që ka një shpjegim besoj gjitha kjo në këtë kontekst. Po tash, kjo politik mund kështë qënë dhe më përpara, po jo objektiv që ju për mos fituar. Aty pretendon dhe Laçi me Vlorën për dalë kampion, së pretendon dhe Partizani. Jo 15 e parë të kampionatit me siguri jo. Pretendon dhe Korça e dënuar e palojtar. 15 e para jo. Niko. Nëse ta maroj e dam për gjysë. Kjo ishte kryesorja, tha. Rëndësishme ka që të mbaroj Xhota. Jo më s'ka që thuhet, ti mbaroj s'ka që. Dhe do të them që në rëndësishme Partizani the hyri që mos dilë kampion. Vazhdo. Ja po ta them, edhe në vitin 2000, kampionatin 2013-14 që Partizani erdhi për herë të parë në superiore, nuk u shpreh, por në vetvete, po në vetvete ne mendonim që shiko në qoftë se na krijojnë mundësitë edhe kampion mund të dalim, sepse që ishte një skuadër krejt eksperimentale, e ndërtuar me nxitim, me shumë boshllëqe. Pse? Sepse vetë Partizani, ashtu si edhe të tjerët, jo vetëm Partizani, si edhe Tirana dhe tjetër, në çdo kampionat që futen për të marrë maksimum. Për të dalë kampion. Okej. Do të lidhem në këto momente me gazetarin Sulqe në studion paralele për të marrë mendimin e tij apo çfarë prodhon në aktualiteti që vazhdon lëviz edhe pse Partizani tashmë ka ngritur trofeun, çfarë do të më përcjellësh Altin? Unë do të përcjell njerë urime për Niko Frashi nga e gjete njerë. Nuk përtasin Partizan, ne po them që... Po përtasin më sot, pse mos përtasin sot? Nuk e dëgjoj Altini. Leda, për Nikon më shumë, mbrojtësin e majtë Partizanit dhe të kombëtare, së shkënajsi që e kemi në studio sot, është zgjedhje interesante, natyrisht edhe po të kesh dhe Turlek Bellon që i ka ullur qepenat portës Barcelonës duke mos i lëndë shënoj, edhe në Camp Nou, natyrisht është kënaqësi më e madhe që janë dy personazhet shumë të rëndësishëm në botës futbollit. Ja kemi dedikuar mazhorancën Partizanit sot. Sot kanë ditën dhe festojnë. Po me që janë 11 lojtarë, unë po të them 11 arsye pse Partizani u shpall kampion, pak të në optikën time, në syrin tim. Besoj ishin befasus, asnjë nuk e priste në fillim të kampionatit. Ishin silent, ishin të heshtur. Kjo për mua është arsye e parë. Politikë e re e Partizanit në mënyrën e komunikimit. Kjo ishte shumë e rëndësishme që ndryshoi komplet nga vitet e shkuara. Trajner amerikan nuk ka fituar ndonjëherë në Shqipëri, por vjen Skënder Gega dhe përdor dhe diplomaci amerikane, që kjo është më e rëndësishme akoma. President më me eksperiencë, Gazmend Demi, nuk është më i viteve të para që nuk e njihte fare futbollin, tashmë ka më eksperiencë përsa i përket botës futbollit, saloneve se si luhet futbolli, njojeve e tjera me radhë. Një drejtor me nivel, vllai kryeministrit zoti Olsi Rama ka fituar simpatin se ka bërë një gjë shumë të veçantë të sezon. Vajti bëri kursin për drejtor teknik. Vajti në kurs me lapse, me letër, me fletore të mësonte se çfarë ndodhte në federat. Nuk ishte thjesht, hajde ta vendosim drejtor. Dhe ka bërë një punë shumë të mirë. Lojtarë që u hoqën spaletat dhe u kthyen në ushtar të mirëfillt të ushtrisë. Garanci financash ishte një tjetër faktor i rëndësishëm të Partizani që njerëzit shkonin dhe i kishin llogaritë bankare parat e tyre. Absolutisht dhe dobësim rivalësh, ky fakt duhet të jetë, megjithatë nuk është determinant. Largimi italianëve ishte një tjetër element që ndikoi. Mbaj mend ishte një mishmash, ishin 15 drejtorë italian dhe asnjë nuk merrej vesh çfarë bënte në vitin e kaluar. Gjithashtu, bazimi tek futbollistët vendas, element shqiptar që kanë dhënë
kanë dhënë rezultat në këtë vit. Rritja e frymës së grupit ishte shumë e rëndësishme te Partizani, kanë qenë me sektor vitet e tjera, të ndarë grupimet, kurse tani ishin bashk, gjë që e vërtetoi dhe në moment të gëzimi, por dhe në momentet e idhërimit të Belizës, gjithë grupi ishte bashk. Pra, keni gjetur formulën, bashkimin kimik midis lojtarëve. Gjithashtu, pavarësi institucionesh. Çfarë do të them me këtë? Dua të them që presidenti ishte president, trajner ishte trajner, drejtori sportiv ishte drejtor sportiv. Dhe kjo është pikë shumë e rëndësishme, që ka shumë të bëjë dhe ka shumë ndikim në kampionat. Pavarësi institucionesh në një klub futbolli, nuk ekziston si term në Shqipëri. Dhe kjo gjithmonë thoshte, po ta shikoni me ato deklaratat e lezetshme me zotin dhe pyesni Skënderin, pyesni Gegën, pyesni Ramën, pyesni Olsin, sepse ai I di këto gjëra, kur thoshte trajner. Kjo tregon që në grup respektojnë njëri tjetrin, në klub dëgjojnë fjalën e njëri tjetrit dhe çdo njeri ka të ndara kompetencat për sa I përket funksionimit të klubit. Unë besoj që të gjitha këto ishin faktorët kryesorë. 11 dhe të rëndësishëm, pse Partizani ka fituar titullin kampion. Unë dua të qëndroj pak te kjo. Po, patjetër. Sa lojtar janë larguar këtë vit nga Partizani, që nga fillimi, sa lojtar ka larguar nga momenti që ka ardhur trajneri Skënder Gega? E dini? Po mësuaj mua. Po pyetje. Po se ke qenë drejtori Partizanit I zoti Prodani. 12 lojtar. Po pra, ishte befasi e kampionatit. Dhe aty e kritizuan Skënderin. Kjo nuk tregon që ishte përgatitur në një skuadër e shkëlqyer për të fituar kampionatin e tjerë. Pra, që t'i bijem shkurt që mos nxefet Xhota. Jo, një minutë bëri pyetje. Zoti Prodani, bëri pyetje. Me qenë se përmendë dyher. Unë zë fare. Vetëm kundërshtarët e Partizanit flasin me këtë gjuhë. Më bëri një pyetje që të përgjigjem. Unë këtë logjik nuk e kuptoj. Më bën një pyetje zoti Prodani, të përgjigjet pak Sulçja për këtë. Që t'ja përgjigje, me kem pyet. Enkeleida. Ja, një moment, një sekondë. Sulçe. Po. Ndërkohë që dhe diskutojmë... Sa lojtar ka larguar Partizani, këtë nuk e kuptoj, qa do të thojtë? Se ka qenë drejtori Partizanit e të Prodani. Jo, sa lojtar ka larguar këtë sezon. Jo, Gega, këtë vit thot ja larguar 12 lojtar. Këtë sezon ka larguar 12, pra, dora e Skënder dhe roli Skënder Gegës në këtë Partizan fitus, në këtë skuadër fituse, është shumë e rëndësishme, shumë e madhe. Absolutisht, Partizani ka pas trajner shkëlqyer dhe më parë, nuk është vetëm Gega. Nuk është vetëm ajo. Ai ka arritur të krijojë një Partizani është skuadër e balancuar, pra, është një skuadër që është... Jo, me një minutë, Prodani, Partizani ka pas shkëlqyeshëm trajner, edhe Hasan Lika, ka qenë dhe Shpëtim Duro, që kanë bërë ekipet shkëlqyera, ka qenë dhe Suleman Starova me Kuban dhe gjithë me radhë. Nuk duhet t'i heqi meritë atyre trajnerëve. Por klubi është më I pjekur. Në përgjithësi klubi ka krijuar strukturat e tij. Është më I pjekur tashmë. E një më mira presidenti, drejtori, po krijohen të gjithë hallkat, që gjitha këto bëjnë që klubi të funksionojë. Strukturat kanë qenë gjithmonë në klub. Nuk janë vetëm ato faktorë. Kjo është një temë që gjithë kemi drejt. E kisha nisë fjallin dhe s'kam fol fare. Ti jo vetëm që ke fol, për e ke mbërgojnë edhe Prodani e dyre, që e dobje e fol. S'kam fol njerë, se nisa fjallin. Nuk janë vetëm ato faktorë që thotë Sulçja e pare është ka ndryshuar vizionit e klubi, që këtu fillet e dyta. S'fol asim fjallë për lojtarët që rristin... Cili vizion ka ndryshuar? Jo, I përmëndi lojtarët, I përmëndi lojtarët. Jo, cili ka qenë dhe si ka ndryshuar, isha kurios pyesja unë dhe ishte vizioni Moxhit, rëmuj lojtarë të huaj të binde kush donte dhe presidenti digjon të këshilltarët që I vinin nga afer. Do shta edhe ne këtu. Ky vizioni çdo klubi. Iku kjo. Ndryshoj, kush ka ndryshuar? S'ka ndryshuar fare tani, atje, këto harroni ta afër. Ka një drejtor tjetër. Ka thënë tjetër. Tani, lojtarët kanë pjesa tërmuese e Partizan, po ta mbaroj fjalin pastaj kundërshto sa duhet. Pjesa tërmuese e Partizanit van 3 vjet që luajnë bashkë. Dhe Gega futin në loj grupin duke u mbështetur tek ta lojtarë që luajnë bashkë. Njëri lojnë në njëri tjetrit dhe kanë. Edhe Gega pati problemet e tij me grupin. Nuk duhet ta mohojmë këtë. 5, jo 3. Alban Hoxha, Trashi, Kalari, Atanda. 5 vjet, Atanda? Në mos 5-3, 4, po numroj mirë me që 3 vjetë duken pak. Belica është? Jo, Belica është. Asani është? Mala është? Mensa është? Ila është?
Vila 2 vjetë? Unë e di që a i ka rezikuar me shumë lojtar. Po pra e rujti grupin pjesën Unë e di që ka rezikuar me shumë sepse lojtar. këta si qunti Kardosën që janë në stol që ishin kalarin këta gjithë që janë atje nuk i qunti. Këta që po numërojmë ne janë gjysma ekipit e janë trimë. Me që se tim numërove këta, Kuksi mori 7 veta në janar, që kanë formacion. Janë tjetër që gabimet e Kuksi. Tashi, të flasë të mbaroj fjallin, kush e ka rujtë më mirë grupin, Partizani apo Kuksi? Tirana sa mori në janar? Durësi sa mori në janar? Nuk ka rëndësi janari, rëndësi ka vigjilja e sezonit, grupi për vigjilja kampionatit. Mogji bërit gjithë gjë dhe dështoj. Gega me Ramën bërit gjithë gjë dhe ky është futbol, ky është sporti. Zgjodhi lojtarë nga jashtë, zgjodhi lojtarët e tij. Të studiosh tregun, të studiosh kampionatin, dhe mbi kampionatin që... Po se vetëm Partizani ka këtë, se kanë gjithë kanë këtë. Të 10 ekipet në punga. E ka pas pushtëtari më mirë se gjithë ta dhe e vjetë. Ato që theti si ka pat Partizani, si ka pat bota, tani ato që theti pati. Për Partizani, se ka patur Partizani doli tani gjetën, se dinte njeri që për Gegën, vjen një trajner... Se dinte njeri për Gegën, fare. E qatha kjo. Po më mirë se Gegën, tash më shumë kam më mirë se Gegën. Po më mirë se Gegën, po të me kam një fund dhe di unë. Edhe që kur ka ardhur, që kur ishte, se kemi atë tre kampionate që shikojmë bashkë. Unë kam qenë nga ta që kam thënë, për mua marrja e Gegës është enigëm, sepse s'ka qenë e trajnerë. Ti po më thëmë mua që po të njohësh kampionatin e një gjithë bota. Normalisht është po Partizani nuk e studionte dhe nuk e zbatonte dhe nuk ishte strategji në bazë të klubit, të lojtarëve, të kampionatit, të financave që dëshin argjuar për fituar. Se i dha Çanit mor 20.000 euro në muaj, a 15.000 euro në muaj. Nuk e bënte me atë gafë, duke besuar të idhuj të këta këshilltarët që rinin bashkë tu. Kjo është ndryshim vizioni. A ide organik në Partizanit ti? Shifin që lojtarët që rinë stolë? Po, normal do rinë në stolë. Në stolë ku do shkëtë? Shifrat janë një gjë. Shifrat janë një gjë. Kontratat janë një gjë. Gega është, unë e kam thënë se ka të lojtarë përsa që paguajnë më shumë dhe në skuadrat e tjera. Po them që s'kishtë përgjëndime me Partizani. Nëse ta marim nga fillimi, sepse ne kemi qenë këtu gjdo javë dhe... Po pra, ke thënë që Partizani është kriza, robe. Kemi bërë bashkë këtu në studio, ti the Partizani ka qenë krizë, unë ka thënë, s'ka krizë Partizani. Ti ka thënë me atë Spahiun e kompani, që Partizani del kampion, unë kam thënë Partizani del kampion. Mos më thoni tani ato që kam thënë unë, i thoni ju. Mos më thoni ato që kam thënë unë, i thoni ju. Ta ka thënë më krizë, mu këtu në studio kemi qenë, të dy. Edhe Partizani. Po pranoj është ka thënë që ka krizë Partizani. Jo, merita e Partizanit është që ullje ngritit i ka pasur... Po se janë krizë. Ullje ngritit pati Partizani. Pati vetëm 3 ndeshje. Të kontroluar. Në 3 ndeshje më pati Partizani ullje ngritit, vetëm 3 ndeshje. Nuk e kuptoj pse e bëjnë gjithë këtë Vetëm 3 debat, ndeshje. kur bien dakord si drejtuesit e klubit, si lojtarët, dhe këtë e kanë thënë për panelet televizive të paktën sa kam qenë unë të sportit, që merita këtë vit i shkon vetëm trajneri, do me thënë këta zihen dhe mire bëjnë, po... Zbje dakord Gjota, për bide... Kjo kam thënë që zerma. Kjo është që e thonë të gjithë, Unë strash me këtë dakord. Unë besoj që e fillova... O Gjode, Partizani i syri për dalë e fillova... Duhet të vazhdoj në atë linjë. Pra, për mua, prajsa unë kam parë, kjo ishte një Partizan fillim, që nuk ishte më i kuotuar as e Kuksi, as e Flamurtari, në fillim. E vërtet. Pra, mori një trajner që nuk e dinim kush ishte. Leta quajme eksperimental. Pa tjetër. Edhe unë e kam thënë që do më shko... Mbetet për të parë, mbetet për të parë. Ishte përvoja e parë, si qa djej? Po di, paka shumë... Po që kishë personalitetës pranoj dhe nduriri e di gjithë Shqipëria, që si shi korruptuar e të sa kishe ti pa e shparë Gegën duke drejtuar një klub në superior? Po ti vinë sot, unë jam na për në dhe Po u ishat 4 herë në vit, ta vazhdoj një sekund. Dekord, të shqip gjithë dalim që e kishim parë në atë globin e qelë që Gega do dilte aji që doli realisht trajneri e zakonshëm. E kam thënë unë i kërkojnë dje, sepse në fillim kam qenë skeptik. Por, në letër, ishte Kuksi më i kuotuar, ishte Flamurtari që bëri alamet e kipë mikro. Nuk po flasë pësaj për tjerët që janë gjithmonë aty. Tjetër ku problemi të kampionatit. Pikrisht, tashti, Partizani këtë vit e fillon të edhe Skënderbeu, do më thënë, me gjithë problemet, e filloj që, e filloj, do më thënë... Më mirë kampionatin se Partizani. Kemi thënë që skuadrë perfekte Skënderbeu pas në parë. Edhe derisa do më filloj të munde, pasaj ishte i pa në poshtëm. Kështu që... Javën e 5 Partizani ka marrë kërësim në kampionatit, më sëllëshoj më. Që ta them me batut këtu, Shqipërinë e kanë marrë në dorë Amerikanët të bëjnë, edhe Partizani, morën në dorë Amerikanët, morën Gega me Ramën, edhe e bënë. Ta vazhdoj se kjo ishte pjesa e gallas, pjesa serioze. Nuk i ka bërë
E ke përsëritur dhe javën e fundit. Edhe në djelën e kaluar këtë. Të Amerikanëve jo. Djelën e kaluar mungon të para 2 javësh. Gjode jo, para 2 javësh e the. Gjode jo. Pa dhe kur jam përballë, mos më fish gjëra mos më thuaj gjëra që si kam thënë. Unë atyre pikave që tha Altin, dhe shtoja edhe një gjë. Më thonë një klub në këto 10 vitet e fundit që dënon kapitenin, Hoxhën edhe Trashin. Por Hoxhën ishin detyruar, a? Një sekund. Tashi, unë po them, më thonë një klub që dënon. E ka bërë Teuta, do më thonë, me lojtarët e vetë. Pra, për mua ky ishte treguesi një klubi serios. Të them Kuksi, Shametin dhe javën e kaluar, edhe lojtarë tjerë, edhe Kuksi ka dënuar lojtarë. Për çfarë? Për sjelljet edhe për sjellje, disiplinë dhe kështu. Kur? Edhe këtë kampionat. Shameti është i vrarë ka gjithë vitin si edhe ky që bëni Reginaldo, ka qenë i dënuar. Jo, një sekond. Reginaldo ka bërë teka dhe ka ndryer aty. Reginaldo nuk e çoi njeri të luante me Partizanin B. Një sekond. Trajneri apo klubi i dënoi këta lojtarë? Nuk është dënimi trajneri, apo jo, komunikon me klubin. Për Trashin e di që është dënimi trajnerit dhe ka thënë fakt. Është propozimi trajnerit dhe Për Albanoxhë nuk e di. Për Trashin e di e ka thënë është vendimi trajnerit. Pati dhe shumë hatërmbetje që u bën dhe publike në media. Dhe kjo tregon që presidenti kishte edhe atë eksperiencën e kampionatit të kaluar. Presidenti Partizanit nuk para përzihet shumë në raport me tjertë. Kjo është kampionat edhe më pak se tjertë. Atë se dimne se s'ka president që s'përzihet është se s'ka mundësi. Enkeleda, po të shi po theti që nuk i di Partizanin, pastaj do më falni të shkëndërimi votani që paguash lekë të përzihesh se je taftë po qëse ti atje ku punon, ti japin lekë dhe përzihen punën tënde është problem yt. Unë më them që përzihet më pak se tjerët. Ka president që përzihen shumë më tepër. Dhe veçanërisht tash ka ardhur një drejtor. Shiko, aty ku punojnë pas se nuk përzihen, po kanë pretendime për punën time ky është fakt, e kupton, nuk po mirë normal, pretendime ka dhe pretendime ka dhe presidenti, po tjetër gjë është. Ju më i ka këto përgjigje gjithmonë kështu se ka lindur me atë Zeher Dreqin. Jo, po edhe ti ke lindur që ty është vënde pa vënde të kundërshtosh. Pa e ditur se për çfarë do flas unë. Ne jemi në një panel për të folur të gjitha palët, e kupton? Po mirë, pastaj mos u anko. Po s'ka marrë të dukem si e bukur dhe kam dalë këtu, edhe të debatoj me ty. Po debatoj mos u anko se unë po hyj. Tash nëse e mësuar nëpër panelet e ti me bukuroshe që kanë ardhur për të bukura, ti e di shumë mirë se është disa herë që jemi në të njëjtin panel, edhe që ne bëjmë këtë punë të dy, e kupton? Ne bëjmë sepse kemi mendime të ndryshme. Kjo nuk ka të bëj fare me e kupton s'ka të bëjë fare se kemi me pjesën e parë ka dakord s'ka unë kundërshtim. Pyesja vetë, çfarë ka ndodhur? Ai nuk e pajtuar. Problemi i tij është që nuk pranon asnjë. Besara, jo. Problemi i madh që ti vjen. E di ushtorima që ti vjen e komenton me kompetencë sportin, saqë ne që kemi 40 vjet jemi këtu, na duhet të jemi ignorant. Bile edhe e thua këtë që jeni ignorant. Tash unë se kam rruar akoma ti dua të them. Se ndoshta do dalim atje. Do të dëgjosh disa ta erdhë jam mësuar me ty. Mos më vër në gojë. Dëgjoj, e ke hedhur erën e parë të dytën. Me ty më është bërë lëkura show tani. Nuk mësoj me ty unë. Të ti jam mësuar më, nuk mësoj me ty. Dëgjoj. Po ti s'ke as i të drejt që ty është në fjalën time. Unë nuk fola asnjëherë me kompetencë sepse unë vi këtu si tifoze, por më lejoj që kur kam qenë në një panel me Trashin dhe ka planuar dhe kanë qenë gjëra që janë bërë publike, që vendimin e ka marrë trajneri, këto janë gjëra që unë si gazetare i di dashur. E kupton? Po ti nuk e di si funksionon një klub atëherë, se s'ka mundësi. Po mbase dhe e di se kam punuar në një klub. Po nuk e di si funksionon një klub në këtë rast. Një vlerë si Trashi që është... Ti do pa tjetër që të nxjerrësh mua si do ti, po jo pra... Po kush të thot më ti? A e the ti? Kam unë aftësinë për të të kundërshtuar ty, sepse kam unë aq eksperiencë në futboll. Nëse unë tregoj modeste dhe vi si... Nëse unë tregoj modeste dhe vi si tifoze, kjo nuk do të thotë që unë tre gjëra nuk i di. Ne mos kemi ardhur të flasim për ty tash se s'po e kuptoj këtë gjë. Unë thash diçka, ti e kundërshtove, unë vazhdova ke imja. Tash ti revoltohesh pse unë nuk shkoj mas fjalës tënde. Vazhdo revolto. Vetëm më unë. Unë besoj që ka dal drejtori e ka thënë po, ne kemi vendosur. Pra vendoset bashk.
Sepse lojtarë si Trashi, që ka një vlerë sportive, ka një vlerë financiare, ka një vlerë morale, janë vendime që merren bashkë. Dhe unë e thash... Dhe janë simbol për skuadrë, nëse ka reagim të përgjithshëm për këtë gjëra. Këtë, që ky është një klub që në kurrë të luftës për të dalë, domethënë për të dalë kampion, ka luksin, më thonjë, pra ka seriozitet, do lojtare, ti ke kundërshtuar Tranjerin, ti do. Unë kam thënë dhe njërë tjetër këtë gjithë, sepse më duket se ka nevojë në futbollin shqiptar për këtë lloj. Pra, jo, se e disa... Jo për të dënuar, jo për të bërë. E disa klube ka që mlidhen, janë mbledhur lojtarët e kanë hequr Tranjerin. Unë dua ta pranoj. Në shumicë, okej, do më falni. Një fjali. E kam kaluar me 20 minuta kohën e reklamës. Të lutem, pas reklamave sërish në diskutim. Tani vetë marrota. Ja, këtu vazhdojnë diskutimet, rikthehemi në studio, po flasim për Partizanin dhe ecurinë e kampionatit. Vazhdojmë në rrjedhën e trajtimit të çështjeve të ndryshme, Lek Bello. Unë do të prek 3 gjëra, me qenë se nga gjithë diskutimet këtu, që në takon me folë shumë, në takon vetëm në 3-ve. Mua, Nikos edhe Zonjës atje. Ikim në tjerë? Jo, t'jeni këtu për e tash për umon prefer. Ne kemi festë, sot, du me ne e prish dhe festën. Ne si pjestar... Nuk është në fest, Prodani? Prodani është më i vonuar. është më i vonuar, por që është pjesë e Partizanit. Unë do të thosha, u përmen Skënderbeu. Kur ke arti në shkollën Skënderbeu, që bëje futboll me Sheron e famshëm, unë isha aty. Sherifi është një nga ikona. Unë isha 3 vjetë që isha aty ke Partizani. Flasim kur të marroj, do. Flasim që 72. Unë po flasë në 71-shin, unë do. 70 e fare. Nuk po flasim. Dakor, në rregull. Me që thej që ne në takone, Po s'ke qenë me futbolin më bërë. O turo, lera dhe shë vjetër ajo ma. Tani ke qetë atletika. Thuj në gjithë vjetër ati. Po flasim për futbolin. Okej, në rregull. Në rregull. Kur flasim pasaj për klubin Partizani, për shumë sportë, është gjë tjetër. Që edhe unë dhe ti jemi pjesë në përse. Kur përmenëm Skënderbeu, edhe folëm ato fjalë të mira, sepse i takojnë. Edhe ishte ai që e mblodhi këtë forcën e grupit, por që ka dalur dhe është mësuar me disiplinën dhe e ka ndjerë peshën e fanellës. Në mos gaboj para 3 emisionë shtu të ju, kur Tirana kishte ato oscilacione dhe po rizikoj si që rizikon edhe të shi në fund, unë grejtë që lojtarët pesha fanellës tjerë. Shiko, pesha fanellës është një fjalë sa e rëndë që ta ngarkon klubin po që ka lidhe me gjithë historinë, që përmbledhen të gjithë brezat dhe të gjithë legjendat që kanë kontribuar për atë fanellë. Kurse sot kjo është deformuar pak, sepse nuk mund të di peshën e fanellës ai që është nga Mozambiku, po ai që është nga Nigeria. Ai e ka peshën të lekët, nuk e ka të fanella. Por kjo nuk ka lidhe. Partizani, për të dalur të ky titull kampion, ju desh jo pak për të menduar dhe për të ardhur. Fituesi nuk shahet, lavdërohet sepse e ka merituar. Ne po komentojmë, unë, si pjestar i klubit Partizani për futbolin bashkë me Nikon, e ndjejmë këtë kënaqësi që na dhurun sot këta djem me gjithë presidencën. Shinat e para të një futbolli dhe një klubi modern i futi Skënderbeu. Dhe faktikisht Skënderbeu ishte ndërtovi një klub që Partizani filloi të ndërhynte në merkato. Apo ngjan të Partizan si... Qa klubi ka Skënderbeu? Nuk po flasë të shimër. Ore, duhet respektua të 6 vite kampion. është ti dëgjoj rezultatin. Ta mbaroj mendimin, se nuk po flasim për Skënderbeu. Nuk e kam me ty, po është krijuar një klishe kështu Skënderbeu. Qa klubi ka Skënderbeu? Krijovi. Jo më Dinamo. Ka falë një minut. Jo nga pikpamja organizative. Më thuaj, çfarë ka Skënderbeu që është ndryshe nga të tjerat? Se unë nuk e di. Unë e di Skënderbeu, në njoh çka ka nga brenda, po pyes. Çka ka Skënderbeu? Më fal. Nga vitet 90. E di stafin e Skënderbeu? Edi. E 5 veta morën sot medalje staf nga Partizani, ja 6 veta. Edi. U çudita. Ke Skënderbeu. Nuk po diskutojmë. Tham shinat e para. Mirë. Të një futbolli të disiplinuar me një strukturë pak a shumë, sepse mos flasim kot tash Edi, mos flasim kot se ti dole nga Skënderbeu është menaxhuar mirë, por nuk kam kundërshtim për këtë. Nuk po them që kanë një klub strukturë. Të lutem se du dalte Partizani që mundim se kur thosh shinat. Shiko, një minutë. Më falë një minutë. Skënderbeu, për cilin Skënderbeu? Po mirë se po flasim kot tash. Doli kota e 6 vite kampionën.
Ko doli? Po është tjetër historia ajo. Kalere pra Ajo është analizë tjetër. Partizani këte kuptovi shumë mirë. Lëvizjet u parë, do në para një viti, me mogjin, me ardhe lojtarësh, me largime lojtarësh, do në tendenca e Partizanit ishte përfitua diçka, sepse vitit po ikshin, dhe u kurrëzua këtë vit. Por Partizani do tjetë shumë më i fuqishëm vitin tjetër. Sepse... E ta shpresojmë, thash edhe unë? Jo, pa tjetër, sepse është një mësimi mirë edhe ky kampionat për Partizanin. Një kampionat më para, mos harrojmë, ndoshta këtu mund të kemi një justifikim Partizani, shpenzimet mëdha për të blerë gjithat lojtarë, dhe u morë shumë me arbitrat, harroj kampionatit, u morë me federatën, u morë me qasë u morë. Partizani është marrë me arbitrat, unë jam dakord. Ka qenë një mënyrë jo e përshtatshme. Bravo, po ky vit ndryshoj. Partizani është marrë me arbitrat, Turi, ta them batutën. Partizani është marrë me arbitrat, se janë marrë arbitrat me Partizani. Këtë vit arbitrat janë marrë më pak ose as pak me Partizani, për nëjës është marrë Partizani me arbitrat. Sepse para 2-3 javësh, që praktikisht ishte kampion, mos harro se u dënua një lojtar shumë i rëndësishëm i Partizanit për reagim dhe arbitrit. Përse ne, digjo, më falë, të lutem, pa tjetër që po reagove ka shi arbitrit do dënohesh. A janë të gjithë profesionistë? Jo, më jo, dënimi ishte i drejtë, por duhet dhe të them të, në qoftë se do të kishim pasur të themi ndërhyrje si që ka pasur në vitet e tjera, ose gabime arbitrare si që ka pasur në vitet e tjera, atëherë nuk e dim nëse ekipi do kishte qenë kaq i qetë. Pra, është ajo që thash në fillim, Turi, që është ajo që thash në fillim, që përveç Partizanit që është i pa takushëm titulli Partizanit nga asnjë drejtim, e veçantia e këtij kampionati është që nuk ka pasur lodra për devijimin, për manipulimin e titullit. Kjo është shumë e rëndësishme dhe thash, dhënë Zoti që kjo nuk është rastësi dhe të vazhdoj këtej tutje kështu, sepse futbolli jon ka shumë nevojë për këtë. E tham që në fillim që Partizani nuk e ka Partizani nuk e ka diskutuar titullin që në fazën e parë. Për tjetë këshire, me pak oscilacione, por arriti. Por, ajo që është shumë e rëndësishme dhe t'jemi të bindur ne. Ky ishte një mësim shumë i mirë për Partizanin dhe kjo kënaqësi që ai na dhuroi, por që unë shpresoj shumë duke besuar te presidenca e Partizanit dhe për atë që thash për të krijuar sa më shpejt familjen e tij dhe për mos më bë endacak në kërkim të fushave, qoftë për shërbime, po qoftë dhe për ndeshje, duhet një klub i mirëfill, por që janë punë të presidencës, unë këto i ëndërroj se ashtu dua të shikoj Partizanin. Më falë. Dhe kjo, më falë në të lutem, dhe këto janë detyra që do t'i bëjnë ata. Ata i kanë darë shumë mirë punët, si që thatë edhe tani, si që thatë dhe ju, drejtori sportiv bën këtë punë, drejtori trajneri bën këtë punë, presidenti bën këtë punë, dhe nuk i ngatrojnë gjëre. Kolegjale, mendime duhet ketë, dhe pa tjetër kështu mund të eset para. Unë shpresoj. Sa do të jenë, zoti Frashëri, ndikim tek ardhmja e Partizanit pjesëmarrja në Kupat e Europës? A do të krijojë imazh në një skuadre që do ta vazhdojë këtë ritëm apo do të ndalet këtu? Unë mendoj që ana financiare do të ketë rëndësi. Do ketë rëndësi, do ketë një plus për ekipin ose për klubin tërësi. Blerja, për mendimin tim, e atyre 3 ose 4 lojtarëve që duhet të jenë të një niveli, flasim për shembull, më të mirë se Trashi, do ta krijojmë Partizani që të shkojë ndoshta edhe 1 ose 2 ture më tepër. Edhe arritja e grupit të eliminatorëve do jetë për ne një çmenduri, do jetë një sukses i madh. Nga ana financiare flas. Atëherë do flasim, siç thotë Turi, se pretendoni që këtë vit Partizani të shkojnë në grupe? Më falë, Gjota, unë thash... Ai tha me përforcime, të gjohë mirë. Me 3-4 lojtarë. Me ndërhyrje, pa tjetër që... Nuk e beson të gjë Gjota? Kurse ne themi që Trashi është një lojtar mjaft i mirë. Ore, në qofë se aty janë, më falë Gjote, në qofë se janë 7 lojtarë të mirë, duhen dhe 4 për... Më pse them kështu apo jo? Gjota, Partizani ka një koeficient shumë të keq tani, shumë fare të keq. Jo, ma nuk janë të qime, pse janë të keq. Ka koeficientin, ore, zotri, koeficienti UEFA apo jo? Partizani i bien gjithë skuadrat e forta. Kjo tani në short, që në grupin e parë ka Soltik, Partizan Beograd, Shkëndinet e Topës, i ka gjithë skuadrat shumë të mira se vetja. 2-3 skuadra janë barabarta me Partizani. Po kështu i kemi pasur gjithmonë skuadra. Gjithmonë më të mira. Prandaj duhet koeficienti ka rëndësi. Ta mbaroj... Si mjetë dollën kampion me këto lojtarë. Po të dalim në internacional. Më mirë, do të marim 3-4 të nivelit, kurse ne themi që Trashi është i mirë, më të mirë se Trashi. Po më lej Dasar, po të shpjegoj diçka që ju ti e di shumë mirë. Unë kam qenë pas ndeshjes në Hungari Partizan me Ferencvaroshin.
kur vinë lojtarë që bën një fitore me këto klube që është, me këtë kampionat që shkon Partizani në UEFA apo në Champions, vinë me tjetër personalitet dhe karshi lojtarëve shqiptarë. Vinë me bindje dhe tjetë di shumë mirë që është siguria që merë vetë lojtari nga ndeshje në kampionatet dhe në nivellet të tilla të larta të kampionatit evropian. Jam dakord, dhe kjo është një pikë e rëndësishme që merr Partizani tani. Që të marrë Partizani këtë. Këtë pikë e rëndësishme atë krenarinë vetë. E thamë, e fillojmë mbas javës së 5. Gjota, e fillojmë mbas javës së 5 me krenari që ja dha dhe trajneri, edhe presidenti, edhe stafi që përgatitet fizike, që erdhi nga Napoli, për mua është edhe një kyç për ekipin italiani. Absolutisht. Edhe komplet ato të tjerë që përgatitën ekipin, duke mos harruar Skënderin. Edhe me këtë skenari, me këtë optimizëm, morën dhe kampionatin, që të marrësh kampionatin. Se ka pas ndeshje, nuk ka luajtur bukur, por ka qenë efektiv. Edhe kjo i duhet kampionatit. Mos bësh gjithë kampionatit lojat bukura. Jemi për efektivitet. Lidhemi dhe me Sulqen, marrim një mendim apo një ndërhyrje që mund të shërbejë edhe diskutimit tonë këtu në panel? Leda ma pason që këtopin më shpet që t'jem koherent. Po ku të lën këta 6 veta të pasosh, më kanë mbyllur të porta mua. Po me që je playmaker aty, je organizatore, e ke parasysh luajnë që këtopi, se futbolli shpet me pas është më i bukur. Po dhe ti liviz. Kede dasarën me vete, se do 2-3 herë. Nuk ka numër 10, s'ka numër 10. La Sulqa, me të Po jo, ma ideja ishe që them dhe një dy gjera që mendoj unë. Mendoj që, shiko, futbolli kur ka lindur në fillim fare, ka lindur 11 veta, hajde të luajmë zbathur, pastaj veshën këpucët, fanelat, u bën interesat. Nuk jam dakord fare me zotin Lekbello që thot, ne luanim për fanel. Jo fare. Pjesërisht po jo, futbolli tani ka evoluar dhe ka vete milionat. Po jo. Një minut, tani të flas unë, zë ju djova. Maroj unë që mendoj. Të shkojet e Partizani, në atë kohë ishe privilegji madh, biografik, ekonomik, shkoje jashtë shtetit, kishte ambiente, kishte sauna, nuk shkoje në punë, vrapoje, kishte shumë privilegje që të luajte Partizani. Pse shkoje te Gramshit, te Skrapariti, po shkoje luajte Partizani. Se shkote 3 muaj në Kin, kishte interes apo interes atje? Prit një minutë. Tani futbolli, o zotri, le ta marroj nuk të dëgjoj. Është i dëgjoj dy lafet vogla. Pastaj se nuk të dëgjoj. Jo, më dëgjon shumë mirë. E dëgjon teleshikuesi. Pesha panelës, ti nuk e kape se unë e thash në tërsi për të dhënë më të mirë në fush dhe për të ndjerë ata lojtarë që luajnë, çfarë mbajnë mi supe. Përgjegjësinë ndaj fund. Se ajo panel më përket edhe mua, edhe Nikos, edhe brezave që kanë dhënë djerë. Unë e thash në këtë kuptim. Pandaj është e rënd ajo fanel. O zotëri, po tani nuk mund i themi njëri që është nga Mozabiku. Ma falë ti ta mbaroj. Tashi do ta fillojnë ta ndjejnë peshën me një kampionat. Kurse veteranët e tjerë kanë pas 5 kampionate që kanë marrë me atë. Turi, jo, ideja është kjo. Edhe futbollistë të cilët... Nuk ka lidhje ajo që theti, pesha panelët ka me të gjithë, gamën e të gjithë njerëzve që kanë kontribuar për atë panel. Po, vjeni huaj Eku Bank, po jo për s'ka lidhje fara, po ta ka ardhur dhe Serb këtu në Shqipëri, Gvozdenovic, që ka bërë një futbol shkëlqyshëm edhe ka lënë shenjë. Nuk do të thotë në një jetoj në shoqëri globaliste. Unë respektoj derisa e ka vesh atë panel. Po pra, jemi në shoqëri globaliste dhe tani kështu është. Nuk mund të jetë ndryshe. Me gjatë, Leda, përsa i përket trajnerit të ekipit kombëtar, diskutim i Partizanit më duket pak se kemi vajtur çik si të diskutimi i trajnerit kombëtar. Në fakt, funksionimi në grup është një problemi madh i shqiptarëve dhe ne duam që t'i japim meritat një personi. Mua kjo më kujton pak debatin Duka De Biazi. Normalisht që edhe Duka dhe De Biazi kishin një sukses të përbashkët, një udhtim të suksesëm drejt saloneve të mëdha të futbollit evropian. Dhe natyrisht dhe të Partizani dhe Gega nuk mund të bënte gjë pa lojtarët. Dhe njerëzit që zgjodhen Gegën ishin pikërisht presidenti i ekipit, drejtori Rama dhe ata e vunë. Pra, unë nuk jam që ta ndaj me thik kush e ka suksesin dhe kush të marrit copën e tortës. Të gjithë bashkë në një grup, të gjithë mund të funksionojnë dhe të japin kontribut. Natyrisht, Gega ka sukses të madh, por dhe ata që e vunë Gegën janë të reguar të zgjuar dhe kanë bërë zgjedhjen e duhur. Pra, mendoj që është një sukses i përbashkët me lojtarët dhe deletai i fundit në klub që lanë lavatrishet e... Më dëgjon ti mua ti dashur ke qenë tek festa mbas derbit, bashkë me mua.
Dhe aty ke parë se si lojtarët në atë festë private dhe drejtuesit e klubit, dhe gjithë janë dakord që heroi i këtij kampionati, të paktën në klub brenda, është Skënder Gega. Dhe ti e ke parë me sytë e tu këtë gjë, sepse ke qenë prezent po ajsa dhe unë atë festë. Jam shumë dakord me ty, shumë të shumë të dashur, më fal. Është heroi, po heroi investimeve është Gazmend Demi. Tani pse po i merr me mirë drejtuesit, mësoj si e ke hallin. E kupton? Me djegje. Heroi i investimeve është Gazmend Demi dhe heroi i një minut dhe heroi tjetër i cili për drejtor sportiv është Olsi Rama. Të gjithë bashkë këta krijojnë grupin dhe kërkojnë suksesin. Nuk mundet një njeri vetëm. Ka shumë të drejtë. Po nuk ishte përgjigje për të pyetur, po ishte për të thënë që e ke gabim ti do. E kupton? Pyetje vazhdo. Jo, nuk është çështja aty se unë kam gabim tani. Tani vetëm trajneri dhe gjithë tjerët nuk është çështja tani. Edhe as gjithë janë. Nuk është çështja se kemi gabim. Ne gjithmonë nuk duhet ja japim meritat një personi. Duhet të funksionojmë grup. E kemi edhe problem Shqipëri, problem shoqërisë, që gjithmonë një individualizëm, kemi probleme të funksionojmë grup. Debiazi apo na çoj. Më kujtoni çik Duka Debiazi kjo, dhe këto lloj egocentrizma nuk i japin rrugën e duhur. Zoti Frashi, po të bëjmë një pyetje. Cezarit, ato që i takon Cezarit nuk është egocentrizëm. Egocentrizëm është nëse unë lavdroj veten time. Nëse ne po lavdrojmë një njerëz që meritat i ka shumë evidente, domethënë është kot tani. Po ne mos harrojmë lojtarin 12 kurinte. Kurinte lojtari numër 12. Për të sqaruar tani me gjithë opinionin publik, unë me profesion, Leda, pavarësisht se vi në këtë panel si tifoze, jam gazetare. Që do të thotë që unë jam azhënuar çdo ditë me lajmet nga sporti, përveç kontakteve dhe burimeve private që kam për shkak të profesionit. Por unë jam modeste si natyrë. Pse? Sepse unë ndjej veten të realizuar në punët e mia, në veten time dhe në gjërat që bëj. Zotria përballë ka mundësi që e ka gjithë këtë prepotencë dhe kompetencë se diku mund t'i ketë ngecur që nuk e jo, ideja ishte për Nikon. Përmes të kamerave nuk është e drejtë, por meqense je gazetare dhe ju keni krijuar në Shqipëri opinion, i gazetarët mund thonë gjithçka, mund thonë gjithçka. Zotria Mfjal ka nga 57 vjet, ka 50 vjet që merret me sport. Ndryshe nga ty që nuk e di sa vjet që nuk e di më çfarë marrë tash. Unë doja thoja këtë, ka në një klub futbolli ka një mozaik individësh që punojnë. Patjetër. Që nga rojat e dera, e derët e presidentit. Dhe secili prej tyre ka një përqindje të suksesit. Nëse realizon përqindjen maksimalisht, i thon bravo, por nuk do të thotë që realizoj njëri përqindjen maksimalisht, apo jo, rojat e dera, pastaj shoferi, pastaj lojtarët, pastaj e tjerë. Ka që rëndësishme është që duhet ndarë kjo torta, se ku t'i takon apo jo? Edhe njerë, unë nuk ndava përqindjen se nuk ndahet. Por duhet t'jenë të gjithë në maksimumin e tyre, apo jo, për të dalë kampion. Që do thotë, Gega i ka bërë shkëlqyeshëm punë e tij, po punë e tij. Po nuk është vetëm ai që bën punë e tij. Duhet ta bëjnë gjithë shkëlqyeshëm punë e tyre, edhe lojtarët duhet të bëjnë punë e tyre, sepse janë lojtarë, pjesa më e madhe e tyre që nuk i njihin në fillim këtu. Tash i kanë dalë Hasani, për mua meritonte kontaren, për mua. Belica absolutisht më mirë se të gjithë ata që kemi në kontare në mbrojtje, për mua. 4 tjerë janë thirrur. Trashi e mori. 4 tjerë janë thirrur. Telushi, pra, do të thotë që edhe këta kanë qenë në maksimumin e tyre. Unë besoj, po nuk e di, se nuk i di parametrat se si funksionon drejtori i përgjithshëm, çfarë bën. Besoj që dhe ata e kanë bërë maksimalisht punën e tyre. Demi ka, pra, ideja është kjo, po filluam me Emi tash ti, që shiko se ky është i miri, apo jo. Dhe tjerët janë çka, nuk e kompenson punën e lojtarit, nuk e kompenson trajneri. Siç edhe punën e trajnerit nuk e kompenson lojtarit. Duhet të jenë të gjithë janë një nga Edi tha diçka që unë jam pjesësisht dakord. Partizani ka qenë një pajisje që një ingranazh nuk ka funksionuar. Po s'mund thuash ka qenë pajisje e mirë, po s'pati ingranazhin e trajnerit. Pra, ka qenë një pajisje. Gega ishte mekanizmi që mundonte. Ka qenë një pajisje që funksiononte pjesërisht mirë, sepse një ingranazh nuk funksiononte. Eksakt. Dhe në moment që një ingranazh nuk funksionon në një klub, si kudo tjetër, apo jo, nuk funksionon klubi.
Po kjo zot thotë që me qenë se se vëndësuam këtë ingranazh, dhe pjesa tjetër s'ka rëndësi më. Kjo është diçka që duhet zgjidhur mirë, apo jo? Ata ingranazhet që thoni janë në funksion të Skëndergegës. Këtu vim për të thënë opinione sportive, jo për të mbuluar ato hapësirat e ignorancës të tjerë, ky është problemi. Fizioterapisti, patjetër, ata janë në funksion të Gegës. Dhe Gega është në funksion të si më në funksion të Gegës, po që më thua më punë? Janë në funksion të klubit, po jo të Gegës. Janë në funksion të klubit, po të klubit. Trajneri e kam, ose se kanë ata. Kush e bën formacionin trajneri? Kush e bën stërvitjen trajneri? Kush e bën... Mirë pra, po që të funksionoj një klub duhet të gjithë komponentet. Po që janë të diskutimin, o gjotë, edhe ti më punë. Po mi pa janë komplekse, jam dakord me... Po mi më kush ka, kjo s'ka, që shpiki është kjo? Okej, nuk ka rëndësi ka që... Po që më thua ti më, janë fizioterapistë si funksion të Gegës? Një minut, edhe ta them unë që po them. Funksion të Gegës? Shpiki është kjo që këto ingranazhe të gjitha duhet bashkojnë, shkojnë atje të bëja me rezultate. rezultate. Shpiki është kjo. Gega bëri grupin e lojtarëve, prishi grupazhe të huaj me shqiptar. Gega ka personalitet, nuk pranon ndërhyrje. Gega nuk është trajner pa azar gjithë, të marrë lek lojtarëve, prindërve. Nuk pi kafe me gazetarët. Se pak janë këto nuk në realitetin tonë? Gega bëri ekipin të fliste shqip. Jo sërbisht, jo greqisht e kam dhënë para 2 javësh. Atë që thot Korça sot, atë që thot Gjirokastra, ekipet të flasin shqip. Gega është trajner që po i thaj, thot, merret çantën, ta kanë falje minderit, po më ndërhyrën punën time. Fund fare, gjithë to që edhe parat presidenti, drejtori sportiv, zëdhën si shtypjet e të gjithë. Ure, në fund fare shloja, që do bëjmë në sfush, si do marrë 3 pikshin, si do shtyat gjysë goli, tha Tori, ja pëson të kaloj vim fatale. Dhe këte bën Gega, se bën Gazdemi, se bën Olsi Rama. Olsi Rama janë në funksion... Po se bën Olsi Rama, se s'ka detyrë Olsi Rama, ka detyrë të marri Gegën punë. Ka detyrë të marri Gegën punë. Kush e mori Gegën punë? Me kontratë. Po kush e mori, po mirë. Erdi vetë. Nga, kush e mori? Po njithja me ide që ka marri trajnerë të mirë. Pranon, Gega, si s'ka pranuar gjitha do skuadra. Ore, njithja me ide që ka marri trajnerë të mirë. Gjode, të lutem vetëm një ndërhyrje. Skënder Gega, unë e njoh mirë se kanë fjetë me dhome Skënderin, kur kemi qenë klub Partizani. Ka ditur të menazhoj shumë mirë vetë në radhë parë, në raport, më falë, në raport me të gjithë... Po nga vetja fillon çdo gjë. Po pa tjetër. Dhe ai e ka këtë karakter. Ne që e njohim, e admiron disiplinën, e admiron dhe i shkon dhe i në betmorim. Është i drejt. Nuk diskutohet dhe panaj merita kryesore, derisa ekipi tishtë i fjalë shumë të mirë. Partizanin e bëri që të flasi Shqip. Bravo. Por mos harro, i vetëm nuk e bën dot pa gjithë të struktura që ta thamë. Ato struktura janë në funksion të rezultatit më zotëri. Por në funksion të... Panaj tash ka menaxhuar Gjode, janë në funksion të sportistëve. Në fush, në fush luajnë sportistët. Të cilët janë ushtarë për para trajnerit. Sportistët... 24 milion me rai... Dëgjoma një sekund, sportistët i zgjedh drejtori teknik. Në bazë të listës që jep trajneri. I zgjedh, jep 3 opcione. Ky apo ky. Pra, e dyta, i paguan një president që nuk bërë vetëm, nuk bërë njësë, pa tjetër më. Jo më mua, jo. Po ty të pajrë, ty e ty të pajrë. Dhe nuk je vetëm Gazdemi, nuk je vetëm paratë, nuk je vetëm paratë presidenti më. Ore, trajneri ndrojnë skuadrë më. Këtë i gjuar të eqen 11 lojtarë. Po që do më thënë kjo më? Eqen trajneri. E di pse eqen? Se ka zjerë lojtarë të kapuar. E si ka së rritur mirë. Po tërë tani the, a i bjerë, po i vendos drejtori sportiv, tani po thua që i zjedh kë. Kush i zjedh? A i thot kam nevoj për 3 sulmos, kam nevoj për portier, kam për mrojt spalt. Dhe i bjenë alternativat ja bje klubit. Dhe i zjedh aji. Ti mua, po hajde ma tregoj dhe ti më gjotë që të më. Pse më sa tregoj unë? Po hajde ma tregoj dhe ti që s'ka geni i. Këtu s'ka geni i pa treguar, tregoj dhe ti. Po kur thua ti... Po pse duhet ma tregosh, jam kurios. Pse duhet ma tregosh ti mua punën time, pozicionin tim? Pse duhet ma tregosh pozicionin tim? Ta ka tregoj pozicionin tënd ty? Po tem dhe mua, po ta tregoj ty. Edhe unë po them që po ta tregoj ty. Po jo mos është pozicionin im, që nuk shtyjti apo. Mos dalim jashtë temës, ju lutem, Gjoda, mos qëndrojmë tash. Mos qëndrojmë tash në debate që nuk kanë asaj. Mirë, folëm për Partizani, por në fund të fundit, kush e ka meritën më të madhe?
Dhe kush ka merit më të vogël nuk ka rëndësi, ka që Partizani shpallur kampion. Po këtë po thejmë, nuk mdajt merita... Nuk ka rëndësi se kush e ka meritën apo kush meriton më shumë apo më pak, të gjithë në fundit janë kampion sot, kanë marrë një trofe të rëndësishëm, i ka dhënë tonin këtij kampionati dhe të gjithë janë në festë, ndoshta një pjesë e panelit këtu kërkon t'i bashkohet festës, do shkojmë sërish në publicitet, por ky kampionat vazhdon të ketë akoma enigma e vazhdon të ketë akoma pikpyetje edhe në javën e fundit, e njëra prej tyre është mbijetesa, Tirana apo Kastrioti, tani duket sikur pak përqindje më të madhe ka Tirana, por pasi të kemi ndjekur edhe kronikën e Tiranës në përballjen e sot me Laçin, do të diskutojmë se si mund të vazhdoj java e fundit, çfarë parashikimesh mund të bëjmë dhe cila prej tyre do të mbijetoj pas reklamave. Kush do mbjetoj dhe cili do t'jetë fati skuadrës 26 herë kampione. U mendua shumë dhe u tha shumë që kjo do t'i mbetej javës së parafundit dhe ndoshta llogaritjet nuk dolën ashtu si duhet dhe ka dhe një javë tjetër kampionate dhe atje do të vendoset përfundimisht fati Tiranës dhe Kastriotit. Lotët në një farë mënyrë të Bledar Devollit treguan që shanset janë më të pakta për Kastriotin dhe vërtet kështu është sepse janë 2 pikë diferencë mes njëra tjetrës. Por çfarë do të ndodhë? Gjithçka mund të ndodhë dhe ky kampionat shyti ka provuar që deri në çast e fundit ka dhe rezultate të cilat askush nuk i mendon. Unë do të daja sot 2 momente që më bën përshtypje. Pari, lojtarët e Partizanit që atë medaljen e varrin fëmijëve të tyre, ishin marrë gjithë atje në podium bashkë me ta. Ishte vërtet diçka shumë e këndshme që lidhej me atë përjetimin e festës dhe si më thënë atë përkushtimin e lojtarëve që në fund fare janë edhe megjithëse duken kështu të ri, janë edhe prindër dhe më pëlqeu dhe lotët e Devollit. Lotët e Devollit janë ajo që janë lotë dhimbje për të, po janë ajo që ne duam, pra këto 2 lloje emocionesh, emocionet që sjell gëzimi që transmetohet brez mas brezi, apo jo, dhe pastaj hidhrimi, sepse ky është sporti. Është vend ku në kohë që dikush gëzon, dikush hidhrohet, kjo është, po të dy duhet ta marrin me shumë relativitet, edhe gëzimin, edhe hidhrimin. Ai ishte pikërisht ajo, si thua, pa fuqia për të bërë diçka që ndoshta po të ishte filluar pak më herët tek Kastrioti, do të kishte pasur. Por nga ana tjetër, duhet me gjithë respektin e madh për sforcimin e Kastriotit, është nga ana tjetër Tirana. Tirana duam ne është vlerë e kampionatit. Një kampionat pa Tiranën do të humbte shumë në të gjitha llojet e dimensioneve dhe duke e kuptuar që... Ndoshta do të pengonte një garë cilësore dhe një imazh ndryshe të vetë kampionatit, por... Mbani, vetëm po të kemi parasysh derbet, që do më thënë, larë qovë do mungojnë. Po të kemi parasysh ndeshje tjera, sepse duam ne Tirana është tjetër dimension në përballjet sportive, dhe pastaj është, e kam thënë shpesh, është ekipi kryeqytetit. Do më thënë, unë nuk di, unë me çka kam parë gjitha ekipet që mbajnë emrat e kryeqyteteve, o atyre historike, ose atyre ekonomike, janë sot o kampion, o pretendent për kampion. Tirana ka rrezik në Evropë, është i vetmi klub që mban në shpinë emrin e kryeqytetit, edhe është duke dalë nga kategoria. Nuk e di dhe unë kush tjetër është. Kështu në këtë kontekst, është shumë interesante kjo, në thash, kampionati nuk është vetëm Partizani, nuk është vetëm ne kemi kupën e Republikës pa përcaktuar, sepse këto absolutizmat që janë pastaj, domethënë janë për këdo, po jo për njerëzit e sportit. Është Kupa e Republikës që është aktiviteti i dytë shumë i rëndësishëm, apo jo? Dhe pastaj është edhe pjesa kush do dalë në Evropë, që është nuk është vetëm para. Nuk është vetëm para, po është edhe ballafaqimi ynë ndërkombëtar, se këtu dëgjuam që Partizani, nuk e dim. Ne nuk e dim se Partizani, kështu u nis edhe Skënderbeu dhe dori deri në grupe, kështu u nis edhe Kuksi dhe kaloi 4, domethënë 3 apo 4 ture. Kështu në këtë kontekst unë besoj që akoma është vend vetëm një nga ato 4 dimensionet e kampionatit. Nuk janë as kupat, nuk është as kush do dalë, nuk është as fituesi i kupës. Pas Partizanit është vetëm Kuksi që do të jetë pjesë e kupave të Europës, që dihet, do të ndahet edhe një vend i tretë, ndoshta mes Flamurtarit dhe TU-s me shumë gjasa, cilat ndajnë pikë të barabarta 54 që ndjekin Kuksin në tabelën e klasifikimit, por edhe sfidat e mbijetesës. Regjia do të na ndihmojë dhe me tabelën grafike, besoj, për të kujtuar edhe një herë përballjet e javës fundit, do të luhen ditën e njëjtë, jo klasifikimin ju lutem,
them përballjet e javës fundit nëse është e mundur. Këto janë përballjet e javës fundit, regjia na ndihmon. Tirana Flamurtari, Tirana që kërkon 1 pikë mbijetese sepse vetëm 1 pikë i duhet, dhe Flamurtari që është tashmë shumë afër kupave të Europës, Kuksi Kastrioti, një udhëtim i vështirë i Kastriotit në përballjen me Kuksin, por që Kuksi ende nuk e ka konsoliduar vendin e dytë të kampionatit. Ndeshjet më pak rëndësia luftëtari Partizani dhe Teuta Laçi, që në fakt nuk vendosin gjë, por Teuta ka shanse nëse fiton apo merr pikë përballë Laçit për të konsoliduar vendin e tretë. Pra, një vend në Kupat e Europës dhe mbijetesa janë dy enigmat e kampionatit sulqe, por 1 pikë i duhet Tiranës. Sa e mundur është dhe si mund ta ndajmë këtë çështjen e mbijetesës me mundësitë mes Kastriotit dhe Bardhebluve? Unë do jepja Bledar dhe Vollit komplimentet e jashtëzakonshme për një punë titanike që ka bërë, sepse nuk mendoj fare që ky ekip të shkote këtu. Absolutisht. Dhe gjithë stafit dhe njerëzve që janë të Kastrioti që kanë bërë bashkë me futbollistët një kampionat shkëlqyer, të paktën flasim nga janari deri këtej. Por lotët e Devollit ishin emocionuese, nuk duhet që të vënë në gjumë memën. Sepse ndonjëherë lotët gënjejnë, janë disa herë që në situata lotët janë mashtruese për të mbyllur gjërat. Kastrioti ende është në lojë dhe Tirana nuk është në një çudi e madhe që mos ketë një ditë mirë. Prandaj të gjithë duhet të jenë shumë të vëmendshëm, mos gënjejnë nga lotët. Natyrisht body language i tij tregonte që pak a shumë u mbyll historia, por futbolli është futboll, ka dhe 90 minuta dhe gjithçka mund ndodh. Megjithatë unë do thoja që 44 pikë, 42 pikë janë 3 pikë në lojë, po sigur të fitoj Kastrioti dhe të rrife Tirana me Flamurtarin. Çfarë do ndodhi? Natyrisht do jetë një tragjedi për futbollin tonë dhe për Tiranën. Por të gjitha skenaret janë të mundshme, prandaj mos merren shumë me lotë e Bledit. Unë mendoj që Kastrioti megjithmonë ka bërë diçka fantastike dhe na ka dhuruar një ekip special. Nëse do ishte Kamza në lojë, gjërat do ishin shumë më të vështira në kampionat dhe lufta te zona frigorifer do ishte shumë e ashpër. Për sa i përket zonës për të kualifikuar për të marrë bilet në Kupat e Europës, është pak e ngatruar sepse klubet tona nuk plotësojnë të gjithë licencimet për sa i përket Europës. Kjo të bën të mendosh Sulçe, kjo të bën të mendosh që nuk do të ketë shumë interes nga Flamurtari, duke qenë se Flamurtari në një farë mënyrë nuk është i licencuar për të marrë pjesë në Kupat e Europës, do të ndikojë kjo te ndeshjet e fundit? Nuk mund të them, sepse ndonjëherë futboll ndodhin çuditëra, nuk e di sa serioz do jenë ata në ndeshjen e fundit të kampionatit. Flamurtari ka qenë i papaguar dhe kanë zhvilluar ndeshje shumë të mëdha. Nuk e di se çfarë do të ndodhë dhe nuk jam i sigurt. Vetëm dua të them dhe i batut. 3 penalltit humbura në ndeshje. Sot, kaq të dobët lojtarët apo kaq të mirë portierët? Më duket se i kemi portierët stil Dasajev, që janë të jashtëzakonshëm edhe kapin penallti, por edhe Tirana njëherë nuk e dia, bëjnë një stërvitje me penallti sepse mund të vijë dhe finalja e Kupës me Kuksin me penallti. Kjo ka qenë një nga pikat e dobta të Tiranës në këtë kampionat, pa diskutim. Vetëm penallti humbin, nuk godasin dot nga 11 metra. Ankoheshit dikur se nuk merrnin penallti, tani duhet të ankohemi se nuk realizojnë dot penallti. Leda, jam i sigurt që një penallti po ta kishe gjujtur ti, Leda, do ta kishe bërë. Jo, unë penalltit e mia i kam shënuar gol, Sulçe, mos ki dyshim për këtë. Jo, nuk duhet të është ky është diskutim gazetarësh, po sporti i njeh jo vetëm 3, po edhe më tepër kur janë gjuajtur 5-5, ka numër edhe nga. Jo, po themi në këto ndeshje decisive duhet kishte pak më përgatitje, ishte pyetja. Fillona që ky është sporti që është i papritur, do në sot po të shikosh kampionatet e botës që s'ka ndodhur e që s'ndodhin. S'po hymë themi që ndodhin në Champions dhe pastaj. Se thua gazetarës, seriozisht nuk është lajm i keq, apo është në një kështu budallallik i Sulçës që thot, kjo çudi sot në ndeshjen Laçi Tirana 3 penallti tumbas Tirana na dëgjoi. Jo vazhdojnë ti apo vazhdojnë diskutimin. Unë dua të them ti duam. Po çdo më thuaj, po thash unë jam. Si prash muhabet gazetarësh, çfarë? Po çfarë? Muhabet atletësh pastaj. Ne gazetarë. Për ta them se ta thaj, po ta them edhe unë. Po si mund të thush Sulçës? Po si mund të thush Sulçës? Muhabet gazetarë. Ka 30 vjet më në profesion. Po çfarë pse çaj tash? Ka nevojë për debat në çdo lloj diskutimi që bëhet. Po çdo po jam në studio, ai thot gazetar. Ai do të jap mendimin e tij, nuk ka rëndësi. Unë e pyeta edhe për penalltin edhe për. Po ja mos thuaj sa ka 30 vjet profesion. Po ti dorë të bësh avokatin tash. E ke aty.
E kja, po si aty, më si aty. Po si se nuk je aty të shi, se si e kudo, nuk je kudo, se nuk je edhe këte edhe andejta. Unë më them, është diskutimi që pëse unë më tre penalti, është diskutim që... Ti je andej dhe këtej, o je ti dhe andej dhe këtej, unë një vënd kam qënë pedagogë dhe kajtë, gazetar, analist, mos më thuj më janë andej këtej, po t'jetë pra andej këtej, je ti, e di gjithë Shqipëria. A mund të kushtojmë emisionit Jo, pra jo, po t'janë të një të gjëra, se po thot atia. Ba, qëtëso. Po jo unë i qëtësuarja, po mos thuj gazetarët. Që i ka gazetarët? Ky është një diskutim gazetarësh të cilët kanë të drejtë të diskutojnë për një temë me cilën unë s'dua ta ndjek. Tash se humbën 3 penalti kanë humbur edhe më tepër ta përsërisë edhe një herë. Nga fillimi mbase e kupton Xhota dhe s'ka nevojë të kërcej ashtu siç. Unë e kuptoj shumë mirë 3 penalti skandal më burr po them. Dakor për ty jo për mua. Drejta jote, drejta ime është kjo temë që nuk është çudi sepse po mësoj ma se kupton ai. Unë e kuptoj. Po kuptoj ti. Kuptoj ti kuptoj. Po përmendi emrin do e them. Që mos ta kalojnë. Ka mundësi se ti kërceve të më analizon çfarë them unë, po të përmend emrin unë ty. Rri aty mbaj vend mos na lotesh më tërë mjaft. E mora vesh atë. E theshë që vërtet. Siç në një vend që më intereson shumë habit. Unë tash mendimin tim për këtë diskutim. Tash vazhdoj. I diskutimi është ky don. Është Teuta dhe Flamurtari që janë 54 dhe është Kuksi 56. Që do të thotë, nëse fitojnë këtë dyja dhe fiton Kastrioti, skenari ndryshon komplet. Kuksi deli 4 dhe Tirana bie nga kategoria. Kështu që pastaj tjetër gjë që është nuk është kaq e thjeshtë. Kështu që nuk ka mbaruar. Nuk mbetet vetëm tek takimi i Tiranës. Se çfarë do ndodhi ne nuk e dimë dhe kjo është e bukur domethënë e futbollit. Sepse është një javë kampionat dhe finalja e Kupës së Shqipërisë. Që as Kuksi nuk e di pjesëmarrjen e Europës. Kështu që në këtë kontekst, nëse qëndron ky skenar. Flamurtari është, si thua, i pa licencuar, është kollaj. Por imagjinoni një skenar që Kuksi nga vendi 2 deri në vend 4 në një kampionat. Dhe pastaj finalja e Kupës. Kështu që nuk ka mbaruar. Ata që mendojnë që ka mbaruar, bëjnë gabim se janë në mënyrë të tjera për të luajtur dhe veçanërisht për Tiranën edhe Kastriotin janë për të luajtur deri në maksimum, them unë. Pra kanë shanse të barabarta? Jo të barabarta, 70 me 30 besoj. Fitoria e Tiranës sot laç tregon që Tirana është ekip që si thua se përballon presionin, sepse unë e kisha pritur shumë të vështirë ndeshjen laç, është natyrisht domosht shumë e çuditshme në planin sportiv që Laçi që i duhej kjo fitore, se nuk dihet si do shkonin ndeshjet e tjera. Domethënë në një farë mënyrë Laçi ishte klubi që unë se prisi do dilte. Unë mendoja që do dilte në kupa, i kisha thënë që do dalin kupa, është ekip që luan fort. Nuk e di çka ndodhur në sensin që do s'është më aty, aq më tepër që tashti që flasim edhe Flamurtarit nuk i duhej në sensin e kupave pjesëmarrje, kështu që Laçi për mua është sportivisht gënjimi i këtij kampionati për të Tirana pastaj për vendin që është. Matematika mban 4 ekipe që sulmojnë për Europën, duke përfshirë dhe Skënderbeun brenda. Po turi pse Skënderbeun, se tani Skënderbeu është... Po ty ysh matematikës. 4 pikë, jo, është diferenca që... Po ty ysh matematikës, ashtu si shta tani, po të rife Tirana atje, po të fitoje atje, po matematika i pranon të 4. Unë besoj të ajo që tha tani që më e favorizuara është Teuta, që do të marri pjesë në kupat e Europës, dhe me merit ka ardhur deri këtu, me gjithë oscilacionet që ajo ka pasur, kurse drama do tjetë ndërmjet tyre 2 ekipeve, ndërmjet Tiranës, por që unë, edhe lotët e devollit vërtet edhe mua më preken, edhe në qofë se kampionati do të përmblidhej vetëm me fazën... Nëse do të fitoj edhe ndeshjen e fundit do tjetë vërtet dramatike. Kampionati, nëse do të përmblidhej vetëm me fazën e 4, Kastrioti duhet ishte kampion. Me piket e gruar. Kjo të regon për lojrat shumë të bukure që ai ka dhuruar. Vërtet, kjo është dhe puna titanike që ka bërë vetë devolli aty. Por e shikoj dhe lotët e tij, sepse ai është e ka luajtur futbollin, e kupton dhe pandaj ai e shikon si një diçka shumë të vështirë qëndrimin në kategori. Mirë, të shikojmë dhe t'ja lëm javës së fundit se çfarë do të ndodhë, cila skuadër do shpëtojë dhe cila do të jetë skuadra e tretë që do t'i bashkohet Partizanit dhe Kuksit për në Kupat e Europës, e më pas në të dielën e ardhshme t'ja lëm vendit një përballje të rëndësishme, siç është finalja e Kupës së Shqipërisë, për t'i dhënë dhe për t'i vënë vulën këtij sezoni futbollistik. Atëherë do të jetë sigurisht edhe mbyllja e një pune të palodhshme, të lodhshme,
të gjatë prej 36 javësh, që i bie 37 së bashku me javën e Kupës së Shqipërisë. Vim në fund të mbrëmjes tonë, ju falenderoj që na keni ndjekur deri në këtë orë, por falenderoj në mënyrë të veçantë dhe panelin këtu sot, zotrinj Artur Lekbello, Artan Shyti, Niko Frashri, Eduard Prodani, Dasara Karaiskaj, Mikeshën time, profesor Gjevdet Zekën dhe Altin Sulqe në studion paralele për gjitha diskutimet dhe trajtimet e çështjeve që ngritën për kampionatin, që ende nuk kanë mbaruar dhe kjo është e bukura e gjithë futbollit që deri në javën e fundit ka emocione dhe emocionet vijnë gjithmonë në fair play. Miru takofshim të dielën tjetër. Natën e mirë.